Mirë, fillojmë. Mirëdita të gjithëve, të nderuar kolegë, nderuar kryetar i bashkisë, të nderuar pjesëmarrës. Po fillojmë këtë mbledhje të radhës të Këshillit të Bashkisë, Maliqit, sikurse kemi njoftuar. Fillimisht verifikojmë korumin. Korumi realizohet pasi janë 21 këshilltar në sallë, kështu që mund të vijojmë me mbledhjen. Dhe ju ftoj të miratojmë rendin e ditës, por ajo çfarë ne kemi marrë në rendin e ditës ka dhe 2 pika të tjera shtesë, të cilat na kanë erdhur dje dhe janë dakordsuar në komisionet përkatëse dhe mendoj që mund të shtojmë në rendin e ditës nëse Këshilli bie dakord. Kush është dakord me rendin e ditës duke shtuar 2 pikat e djeshme? Kundër? Nuk ka. Abstenim nuk ka, miratohet rendi i ditës, faleminderit. Më lejoni t'ju njoh me vendimet e mbledhjes së kaluar, saktësisht mbledhjes së datës 29 dhjetor 2025. Janë gjithsej 7 vendime me karakter normativ, por në këto 7, 3 prej tyre janë kthyer nga institucioni prefektit, të cilat kaluan pastaj në mbledhjet jashtëradhe, në mbledhjen e datës 8 janar dhe mbledhjen e datës 8 janar, se mbledhja e datës 12 ishte mbledhje informuese. Konkretisht është vendimi me numër 147, i cili nuk u konfirmua nga prefekti pasi kaloi në datën 8 janar, vendimi me numër 148 dhe vendimi me numër 150 nuk u konfirmuan nga prefekti dhe kaluan në mbledhjen e datës 8 janar. Ndërkohë, janë dhe 7 vendime me karakter kolektiv, të cilat janë kthyer në vendime tashmë. Ju i keni, mund i shikoni, kështu që më lejoni t'ju njoh t'ju rikujtoj konfliktin e interesit, nderuar kolegë, nëse ndonjëri nga ne ka konflikt të interesi me ndonjërin nga pikat e rendit të ditës, është mirë që në atë pikë të mos përfshihet as në diskutim as në votim. Dhe ju ftoj tani të miratojmë protokollin e mbledhjes së kaluar, mbledhjes së kaluar. Kush është dakord me protokollin e mbledhjes së kaluar? Mbledhjen e dhjetorit. Kundër? Nuk ka, abstenim nuk ka, miratohet protokolli i mbledhjes, faleminderit. Kalojmë tek pika e 4 e rendit të ditës, që është projekt vendim për miratimin e ndihmës ekonomike deri në masën 6% të fondit për muajin dhjetor 2025. Kush e do fjalën tek pika 4? Po. Përshëndetje të gjithëve këshilltarë, Leti kryetari i bashkisë, pjesëmarrës. Dua të sqaroj pika 4 për miratimin e ndihmës ekonomike. Ne komunikuam me nën kryetaren zonën Gjende dhe unë isha pjesëmarrës dhe na ekzekutivi i pam ato, bëmë edhe 1-2 pyetje të cilat janë të dokumentuara. Mendoj që ta miratojmë ndihmën e muajit dhjetor 2025. Faleminderit. Faleminderit. Kush do fjalën tek pika 4? Ne kalojmë votim. Kush është dakord me pikën 4? Kundër? Nuk ka. Abstenim nuk ka. Me të gjitha votat, me 21 vota, miratohet pika 4. Faleminderit. Kalojmë tek pika 5 e rendit të ditës, projekt vendim për miratimin e kritereve, procedurave, dokumentacionit për përdorimin e fondit të kushtëzuar mbi programin e blok ndihmës ekonomike deri në masën 6% të fondit për vitin 2026. Kush do fjalën? Mbledhjet e komisionit? Po. Edhe në pikën 5 për miratimin e kritereve, neve bëmë sugjerimet tona, duke kërkuar aty që do ta them edhe në pikën 6, të cilën kemi një diçka për të shtuar dhe do ta shprehim me mendimin ton. Këtu duhet patur kujdes dhe çupës i thash që të shikojnë mirë këto ndihmat ekonomike, se gjithmonë kemi patur probleme të cilat njerëzit dhe ankimime kemi patur nga më të ndryshme. Gjithsesi, unë shpreh votën pro për ta miratuar mbas atyre që neve pam. Faleminderit. Faleminderit. Ka ndonjë koment këtu? Po.
Unë mendoj që komisionet tashmë kanë të nderuar kolegë. Unë besoj që komisionet tashmë kanë pjekurinë e nevojshme, janë në vitin e 3 të mandatit. Besoj dhe pak kohë kanë ngelur për ta mbyllur mandatin vet. Ne nuk do të pranojmë më as firmosje, as mos prezencë në komisione, as do të kalojmë në rendin e ditës, është mbledhja e fundit që bëjmë këtë gjë, pa paraqitur relacione nga grupet respektive. Ju lutem, siç kemi respekt për veten, duam edhe që t'ju respektojmë juve. Faleminderit. Faleminderit. Ka ndonjë gjë tjetër? E kalojmë votim. Kush është dakord me pikën 5? Kundër? Nuk ka. Abstenim? Nuk ka. Me 21 vota pro miratohet pika 5. Faleminderit. Kalojmë tek pika 6 e rendit të ditës, projekt vendim për miratimin e kritereve, procedurave, dokumentacionit për familjet në nevojë që do të trajtohen me ndihmë ekonomike nga fondi buxhetit vendor për vitin 2026. Ju e trajtoni edhe këtë? Në pikën 6 ne mendojmë që në bazë të kërkesave dhe ankesave që kemi nga shumë qytetarë, këtu bëhet fjalë jo për ndihmat e 6%, por bëhet fjalë për ndihmat e tjera, të cilat janë ndaluar dhe me ligj, siç na thotë, që ne nuk duhet t'i shikojmë, që kjo është tjetër gjë diçka. Unë mendoj për të qenë sa më transparent të ngrejmë një komision verifikimi në bazë institucional të një syve vendor dhe si bashki për të bërë një transparencë me qëllim që edhe vetë institucionet përkatëse që merren me këtë punë të jenë të qartë, po dhe qytetarët të cilët ta thonë që merr Fazliu dhe nuk merr X-i. Ku janë në të njëjta kushte mbase janë edhe me këqija, siç na thonë qytetarët, neve i shprehim këto, po do të thotë dikush që pse dëgjoni vetëm qytetarët, ne qytetarët do dëgjojmë të parët. Dhe ata siç na thonë ata, neve për ta verifikuar këtë, për të shojtur edhe hetjen e shumë gjëra, mendoj që të ngrejmë një komision verifikimi që a janë zbatuar kriteret për këtë pikë. Këto kisha unë. Ju faleminderit. Ka në një gjë tjetër? Unë mendoj ta miratojmë si projekt vendim, pastaj verifikimet e këshillit apo të komisionit si mendojnë nuk kanë asnjë problem për ne, le të verifikohen. Jo vetëm për këtë rast, keni drejt të verifikoni për të gjithë shka, por kriteret, besoj, do i keni parë ju, ato janë kritere që miratojnë vit pas viti, dhe besoj që jemi në linjën e plotësimit të disa kritereve që ne përdorim, këshilli i miraton pasaj rast pas rasti si pas nevojave që ka, ti kalojmë dhe mos krijojmë problem për drejtorinë përkatëse. Faleminderit. Kemi gjë tjetër? E kalojmë votim pikën 6. Kush është dakord? Kundër? Nuk ka, abstenim nuk ka, me 21 vota pro miratohet. Faleminderit. Kalojmë tek pika 7 e rendit të ditës, projekt vendim për miratimin e bursave të nxënësve ekselent që ndjekin studimet në shkollat e mesme të Bashkisë Maliq për vitin shkollor 2025-2026. Komisioni Nersida, po? Po, përshëndetje të gjithëve. Lidhur me pikën 7 të rendit të ditës, për bursat e ekselencës, unë i mbështes të gjithë nxënësit, megjithëse më duken pak, shpresoj që të motivohen nga këto bursa dhe të kemi sa më shumë nxënës që e meritojnë ta marrin. Faleminderit. Ka një gjë tjetër këtu? E kalojmë votim. Kush është dakord? Kundër? Nuk ka, abstenim nuk ka. Miratohet, faleminderit edhe suksese nxënësve. Kalojmë tek pika 8 e rendit të ditës, projekt vendim për miratimin e përfituesve nga programi subvencionimi i qeras për strehimin. Komisioni? Janë 4 familje që përfitojnë në bazë të pikëzimit. Paguhen nga janë brenda rregullave vendosin të miratohen. Komisioni për dje, po. Sugjeroni të miratohen. Kemi gjë tjetër? Kush është dakord? E kalojmë votim. Kush është dakord? Kundër? Nuk ka, abstenim nuk ka, me 21 vota pro miratohet. Faleminderit. Dhe kalojmë tek pika 9 të rendit të ditës, projekt vendim për përjashtimin nga pagesa e qeras sociale për familjet e strehuara në banesën sociale pranë ish laboratorit. Janë 3 familje aty që pagojnë një qira, ajo qiraja kalon për mirëmbajtje, me qenë se këta i mirëmbajnë vetë ato. Një pjesë nuk paguajnë, janë të Kombëtetit Rom,
3 familje pagonin një qira simbolike, mirë po këto kalonin për mirëmbajtje, me qenë se ata e mirëmbajnë vetë, këtë sa ti marim në qiranë. Vetëm të erë pas herë të kontrollojmë nga punojnë si bashkisë, që të mirëmbajtë kotina. Pra e gjykoni që Të mos do përjashtohen nga Tarife vogël, tarifa simbolike. është diçka. mbajtur ambientin. Kryetar, ke gjë për të shtuar apo ta kalojmë në Nuk kam, je shumë dakord me propozimin e fundit që ne duhet ta ndjekim situatën në vazhdimsi që ajo godin mos degradojë, se është investuar dhe atyre u shërben, por duhet parë nga ana jonë dhe nëse do të kemi problematika, atëherë duhet të rikthejmë qiran që ne ta mirëmbajmë të ketë jetë gjatësi sa më të gjatë. Dhe zyra e shërbimit social, drejtoria e strehimit, zyra e strehimit duhet ta ndjek në mënyrë periodike. Faleminderit. Kemi gjë tjetër? E kalojmë votim. Kush është dakord? Kundër? Nuk ka. Abstenim? Nuk ka. Me 21 vota pro miratohet. Pika 9. Faleminderit. Kalojmë tek pika 10 e rendit të ditës. Projekt vendim për vlerësimet dhe parashikimet afat mesme të ardhurave për periudhën kohore 2027-2029. Komisioni Financës. Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi dakord me miratimin e 2 prevendimeve radhës, mos e marr fjalën 2 herë. Për prevendimin e parë është një parashikim që kryhet në fillim të çdo viti, një projekt i parashikimit të ardhurave për vitet e ardhshme, si procedurë dërgohet pranë Ministrisë Financave në kuadër të parashikimit të buxhetit të bashkisë. Zyra e të ardhurave ka miratuar në perspektivë të ardhura sipas zerave, duke parashikuar një rritje modeste në vitet të ardhshme. Jemi dakord që meqense të ardhurat, siç e dini, janë ato nivele, ky plan është aq sa është rritur është i mjaftueshëm, mbasi pse të ardhurat e dini që realizohen në nivelin deri në 60%. Synohet që mund të arritni edhe më tej, por më duket si rritje efektive. Kështu që të miratojmë këtë projekt dhe të bëjmë përpjekje për të rritur të ardhurat nga viti në vit siç ka ardhur. Për këtë jemi dakord ta miratojmë. Faleminderit. Kryetar, do shtosh diçka tek kjo? Po është një procedurë standarde për të cilën ne parashikojmë një realizim të ardhurave në 3 vitet e ardhshme buxhetore, kështu që besoj dhe shpresoj që Këshilli ta miratojë dhe ne të synojmë të rritim në maksimum të ardhurat e buxhetit pavarur pasi janë bazë për shërbime, për investime. Ne paralelisht me këtë shumë shpejt do të sillim edhe disa projekt vendime të tjera që kanë të bëjnë me përmirësimin e vjeljes të ardhurave dhe me krijimin dhe ndarjen e një pjese të grumbullimit nga agent tatimor, siç është ndërmarrja ujësillës kanalizime, por kjo është një moment tjetër dhe shpresojmë që të punojmë paralelisht me 2 zona, edhe me debitorët ndër vite, por edhe me vjeljet e buxhetit kalendarik buxhetor. Faleminderit. E kalojmë votim. Kush është dakord? Kundër? Nuk ka. Abstenim? Nuk ka. Miratohet me 21 vota pro. Faleminderit. Dhe kalojmë tek pika 11 e rendit të ditës, që është projekt vendim për dhënien në përdorim të sipërfaqes prej 20 metra katror në ngastrën me numër 39 të ekonomisë pyjore Moglic, fshati Kurshqipe, njësia administrative Moglic, Bashkia Maliq, me qëllim ngritjen e një antene telefonike nga kompania Vodafone Albania SHA. E vlerësojmë të projekt vendim për shkak të përpjekjeve të vazhdueshme që është bërë nga ana e bashkisë dhe nga kërkesa e komunitetit që jeton në atë zonë, sepse nuk mbulohen me valë të Vodafonit. Më tepër kjo ka rëndësi sepse sa të ardhurat që realizohen në një sipërfaqe prej 20 metër katror. Ndoshta me vonesë, pa është një investim i domosdoshëm dhe patjetër duhet ta mbështetim. Sugjerojmë që në prevendim të pasqyrosh edhe
Sa të ardhura realizon bashkia për të 20 metra katrore, më duket se këtë vërejtje kemi bërë në disa projevendime të tjera, po siç duket artuesit e këtij projevendimi nuk janë rakorduar me zyrën e tarëve, për një llogaritje e thjeshtë sa i vjen në ndihmë buxhetit bashkisë dhe qiraja e këtij 20 metër katror. Jemi dakord që të miratohet. Ndoshta mund të jepim një përgjigje për këtë që pyet. Po, kryetar. Po vërejtja është me vend, mendoj që në mbledhjen e radhës ne tu sillim informacion jo vetëm për këtë, po për çdo antenë celulare në varësi të vendit, të madhësisë të sipërfaqes që kanë marrë dhe të kompanive që operojnë, ka asnjë problem. Ndoshta kjo duhet të jetë një praktik pune për çdo projekt vendim që krijon të ardhura që Këshilli të njihet, kështu që është një vërejtje me vend. Dhe besoj dhe shpresoj që duhet të ketë një rakordim më të mirë edhe për këto që jep porosi nga ana e sekretarit të Këshillit, se jo çdo gjë që mbajmë shënim ndonjëherë shkon tek zyrat, por Gerti duhet ta ndjeki këtë porosi që jepet, ty jepet pavarësisht se këtu është prezent edhe përgjegjësi sektorit të pyekullotave, i cili në një farë mënyre mban edhe ai evidencën e të ardhurave që sigurojnë duke rakorduar me drejtorinë e të ardhurave, por nuk flas vetëm për këtë projekt vendim, kjo të jetë si një praktik pune për çdo projekt vendim që krijon të ardhura në buxhetin e bashkisë. Faleminderit, po Hudson. Në vazhdim të problematikës së ngritur, doja të shtoja që ne nuk kemi këtu zyra të ndara. Ne kemi një trup që quhet administrata ekzekutivi. Për këtë arsye, na jepet një hartografi e nxjerrë nga Google-i me një numër pasurie dhe me 2 koordinata XY. Do të mendoja dhe do sugjeroja, pastaj vendimi ju takon juve, që pavarësisht punës së mirë të bërë nga sektori pyekullota apo drejtorisë si e keni titulluar tashmë, edhe ne bashkë kemi marrë atë vendim, që ka dhe drejtorit tjera të cilat mund kooperojnë. Unë besoj që kontratat e qeras duhet kenë një gent plan shoqëruar në kuptimin topografik të mirë përcaktuar sipërfaqja e cilat do të jetë. Sigurisht që këtu mund të jetë simbolike se janë 20 metra, por dhe sipërfaqet e tjera mund mos citohet vetëm pjesa e parcelës pyjore, por të ketë edhe një gent plan nga topografi bashkisë që këto janë koordinatat që të mos japin në të ardhmen konfliktet mundshme pronësore ose problematika me banorët. Ju falenderit. Faleminderit. Te kjo pikë Këshillit ka erdhur një kërkesë e firmosur nga banorët e zonës, të cilët e shikojnë të nevojshme ndërtimin e një antene të kompanisë celulare atje. Plus kësaj, unë individualisht kam zhvilluar një takim me banorët e fshatit Gurshqipe dhe po ashtu edhe domethënë si në shkresë edhe aty në takim ata ishin dakord që të ndërtohet antena sepse e kanë të nevojshme. Desha vetëm ta pyesja Klarsenin që kompania besoj ka bërë matje atje, e mbulon zonën me atë, arrin ta mbuloj me val. Do më thënë, kjo është për atë... Klarsen, kjo ishte për Hudsonin, apo jo? Po jo, të lutem, ata kanë sjellë kështu një raport matjesh, kanë bërë matje, besoj. Dakor. Mirë, faleminderit. E kalojmë votim atëre? Kush është dakord? Kundër? Nuk ka, abstenim nuk ka. Miratohet, faleminderit, me 21 vota pro. Kalojmë tek pika 12 e rendit të ditës, që është projekt vendim për ngritjen e komisionit të përkohshëm për verifikimin e dëmeve të shkaktuara nga përmbytjet e muajit nëntor 2025 në rrugën e fshatrave Velçan, Selc me Njësia Administrative Gor. Bashkia Maliq. Komisioni? Aktualisht Komisioni i Rregullorës dhe i Ligjeve o mblodh.
dhe ram në një unison të përbashkët që të mbetet në rendin e ditës. Por, të bazë debateve atje, unë për vete po ngre mendimin tim personal, që ne të merrim me një komision hetimor, do të jemi kompetent, të jemi njerëz që janë marrë me çështjet penale, me ndiket penale, dhe kjo për mua i përket dikujt tjetër. Dim që janë ankuar dhe tek avukati i popullit dhe prokuroria. Kështu që unë jam kundra për ngritjen e këtij komisioni, shpreh mendimin tim personal, nuk e di çfarë më thon kolegët. Kaq kisha. Për arsye sepse ajo çështje Nuk jemi kompetentë ne, unë mendoj që brenda administrata mund të marrë që ka pjesën e saj të juridike, ne si këshilltar nuk besoj se i plotësojmë kuotat e nevojshme apo amendimentet e nevojshme për të qenë ne përfaqësues të një komisioni hetimor për përmbytjet apo se këtu thotë për përmbytjet e nëntorit, ë? E kuptoj. Flasim për këtë. Po. Kemi gjë tjetër atëre? Lexoj kërkesën për ngritjen e komisionit. Ju mund të abuzoni, kryetarit lexoj çfarë është dërguar me firmë nga grupi këshilltarëve. Ne si komisioni mandateve mund të shprehemi që është konform ligjit dhe rregullores ose jo. Nuk kemi të drejtë ne të shprehemi për gjëra të tjera. Mendimin individual kur të filloj seanca. Kërkesë për ngritje e komisionit përkohshëm hetimor drejtuar kryetarit të Këshillit Bashkiak në mbështetje të nenit 53 ligjit 139/2015 për vetëqeverisjen vendore, nenit 16.1 të rregullores organizimit dhe funksionimit të Këshillit Bashkiak Maliq që përcakton rolin përfaqësues vendimmarrës dhe mbikëqyrës të Këshillit Bashkiak. Neti 25 të rregullores që sanksionon ushtrimin e kontrollit dhe mbikëqyrjes mbi veprimtarinë e kryetarit dhe administratës bashkisë, shtojca me numër 18 komisioni përkohshëm hetimor, pjesë përbërëse e rregullores organizimit dhe funksionimit të Këshillit Bashkiak, si dhe në ushtrim të drejtës ligjore të këshilltarëve bashkiak. Ne këshilltarët bashkiak nënshkrues kërkojmë ngritjen e komisionit të përkohshëm hetimor. Baza ligjore e ngritjes së komisionit në përputhje me shtojcën numër 18 rregullores Këshillit Bashkiak Maliq, komisioni përkohshëm hetimor krijohet me kërkesë të 1/4 të gjithë anëtarëve të Këshillit Bashkiak për verifikimin apo hetimin e një çështje të caktuar. Kjo kërkesë paraqitet nga një numër këshilltarësh që përmbush kriterin minimal ligjor për iniciimin e komisionit. Duhet vlen ta çojmë deri poshtë në fund? Objekti i komisionit përkohshëm hetimor në përputhje me pikën 1 të shtojcës numër 18, objekti i komisionit hetimor të jetë: 1. Verifikim dhe hetimi i gjendjes së rrugëve të fshatrave në territorin e Bashkisë Maliq duke shqyrtuar planifikimin dhe programimin e investimeve, burimet e financimit, procedurat e prokurimit publik, zbatimin e kontratave dhe cilësinë e punimeve, përputhshmërinë e proceseve dhe rezultateve me objekte zhvillimore të bashkisë, artimi problematikave të përsërituara të përmbytjeve në fshatrat Verçan, Sels, Mesmal, duke analizuar shkaqet teknike, hidrologjike dhe infrastrukturore, masat parandaluese të ndërmarra ose të pamarra nga administrata e Bashkisë Maliq, efektivitetin e investimeve publike të realizuara, përgjegjësitë institucionale dhe administrative për situatën e krijuar. Qëllimi i komisionit në përputhje me pikën 1 të shtojcës numër 18, komisioni ka për qëllim mbledhjen e informacionit dhe dokumentacionit përkatës, hetimin e përputhshmërisë në procese dhe rezultatet me standarde dhe objektivat e miratuara, evidentimin e abuzimeve apo keqpërdorimeve të fondeve dhe autoritetit nëse ka, formulimin e rekomandimeve konkrete për përmirësimin e procedurave, cilësisë së shërbimeve dhe qeverisjes vendore. Pika 4. Përbërja dhe funksionimi. Në zbatim pikës 2 të shtojcës numër 18, komisioni të përbëhet nga jo më pak se 5 dhe jo më shumë se 15 këshilltarë gjithmonë me numër tek. Përbërja të sigurojë përfaqësim sa më të balancuar të shumicës dhe opozitës. Kryetari i komisionit të përgatis grupit nismëtar të krijimit të komisionit. Komisioni ushtron veprimtarinë e tij në përputhje me rregulloren e Këshillit Bashkiak Maliq. Pika 5. Afati dhe raportimi. Në përputhje me pikën 3 të shtojcës numër 18, grupi nismëtor propozon që afati i veprimtarisë të komisionit të jetë 60 ditë nga data e konstituimit. Në përfundim të hetimit, komisioni paraqet raport përfundimtar në mbledhjen e Këshillit Bashkiak për shqyrtimin dhe vendimarrjen. Pika 6. Kërkesë për përfshirje në rendin e ditës. Në zbatim të rregullores të Këshillit Bashkiak, kërkojmë që kjo kërkesë për përfshirje në rendin e ditës së mbledhjes së ardhshme të Këshillit Bashkiak për shqyrtim dhe miratim. Nënshkruesit janë kryesisht po të gjithë këshilltarët e opozitës. Kjo është kërkesa. Po. Tani besoj që më vjen radha duke qenë banori Velçani dhe i zonës për të mbajtur një ekspoze të qartë
për sa i përket që vetë këshilltarët dhe ekzekutivit janë të qartë mbi problematikën. Ju lutem do të dalë. Po çfarë e ke? Siç e kishte thënë, ka komentuar morën e kryetarit dhe juve që të lexoj një problematikë të mundshme, të sqaroj valorët e dy, dy problematikat dhe pse kemi vendosur këtë gjë. S'ka asnjë gjë më shumë se sa ka që nderuar kryetar. Është joni, punojnë si jo. Të nderuar qytetar, të nderuar koleg, i nderuar kryetari i Bashkisë Maliq. Më lejoni të deklaroj se megjithëse jam banor i Velçanit, nuk dua që të trajtohet asnjë gjë e problematikave të pronave të mia në nismën e këtij komisioni. Këtu ka lidhje me prona dhe jetesën e qytetarëve të njësisë administrative Gor, Bashkia Maliq, për të cilat në 2 muajt e fundit janë përmbytur 2 herë. Pra meqense është e përsëritur nga ky komision që kemi nënshkruar për të ngritur, kërkojmë të dalin shkaqet, pasojat dhe mënyrën se si do të sillemi në të ardhmen. Në fillim të mandatit dhe eksaktësisht në muajt korrik gusht, komisionet përkatëse të Këshillit Bashkiak janë trajnuar nga institucioni bashkive të forta për sa i përket emergjencave civile, ndryshimeve të reja klimaterike. Në muajin gusht dhe konkretisht, eksaktësisht në datën 31/8/2023, pak ditë mbasi komisionet tona kishin bërë këto seminaret, se si do silleshim me ndryshimet, por ky problem më pas u la si shumë punë të tjera dhe kjo u mor për të kaluar radhën dhe nuk ndikoi në programet buxhetare, planet e ndërhyrjeve për të përmirësuar ose zbatuar për të sjellë në ndihmë që në situata të jashtëzakonshme të ishim më përgjegjës dhe më eficient. Nëpërmjet këtij komisioni, nuk duam të bëjmë as rolin e gjykatës, as rolin e hetusisë, as të prokurorisë, por nga ana administrative të shohin a janë të mjaftueshme fondet, a ka probleme në zbatimin e urdhrave dhe të kryetarit të bashkisë nga ana e administratës, a kanë aftësinë e mjaftueshme të nevojshme, përgatitjet profesionale dhe mund të përfshihen në të ardhmen në këto problematika për të bërë një strategji, inxhinier hidro, inxhinier të tjerë, të përfshihen për të marrë masa paraprake, për të gjykuar mbi volumet financiare. Për të gjykuar mbi volumet financiare që do të mbështetim. A duhet të bëj bashkia këto, apo duhet a i ka mundësit, apo duhet të drejtojmë qarkut dhe qeverisjes qendrore. Të gjitha këto ne duhet të shohim në kuadër të ndihmës dhe mbështetjes qytetarëve të njësisë administrative Gor, të cilët kanë ndërtuar jetesën e tyre dhe po dëmtohen në mënyrë permanente dhe dëmtohen bizneset e tyre dhe infrastruktura në mënyrë frekuente. Pra këtu nuk kemi të bëjmë me dublimin e punës së administratës, por ne jemi në rolin ton si këshill, i cili një nga 3 rolet e tij kryesore ka dhe mbikëqyrjen e punës së të administratës. Pra jemi në funksion kushtetues, në funksion të ligjit, jemi këtu për menismën e komisionit opozitar të paraqitur konform rregullores së Këshillit Bashkiak, por natyrisht komisioni mund ta drejtojë mazhoranca, megjithëse nga shembujt e fundit edhe të komisioneve të ngritura parlamentare mund ta drejtojë dhe opozita. Këto ishin opinionet tona për sa i përket problematikës. Lidhur me çështjen e ngritur, këtë çështje dhe përmbytjen e rrugës nuk po e heton prokuroria. Prokuroria po heton kallëzimin tim të vitit 2020. Flasim nëntor dhe janar të tjerë. Administratori aktual i njësisë administrative Gor thot që përmbytjet nga shirjet e mëdha. Bashkia thot në të gjitha letrat që kjo ka ndodhur për shkaqe natyrore, banorët kanë ngritur një version të tyre dhe janë drejtuar institucioneve, avokatin e popullit përpara se ta pyesim nga Maliqi, e pyesim edhe duke e pasur afër, e kemi pyetur dhe nuk ka asnjë pengesë për ngritjen e komisionit. Nëse keni një letër nga prokuroria, nëse keni
një letër nga prokuroria se çfarë po hetohet, mund t'ja bëni prezent këshillit. Nëse kini një shkres nga avukati i popullit që ju thot mos e hetoni ju se po hetojmë ne, ta bëni prezent. Këtë historinë me Jusonin pa Jusonin, si ka ardhur, pse ka ikur Jusoni, zgjidheni me faktin ndryshe. Përgjigjuni banorëve që thonë ka probleme dhe ish administratori që thot është hapur kanali i hidrocentralit italian që po rregulloni rrugën e Mesmalit, mos bëni veprime të cilat do kostojnë, problemat e prokurorisë tjetë, prokurorisë nuk ja dalim dot dhe institucioneve, askush prej nesh, të gjithë jemi detyruar në hetim, mos falsifikoni shkresat, mos i mbushni ato jashtëafatet, kjo është problemi që kemi. Ju faleminderit. Faleminderit. Kemi gjë? Po, kryetar. Përshëndetje gjithëve, më duket se po ngatrojmë kompetencat e institucioneve. Këshilli i Bashkisë funksionon në bazë të ligjit të 2015, që të tenenta, neni 54, lexoni kompetencat tuaj dhe zbatoni, unë nuk ju kam ndryrë në njerë, por do desha që dhe ju mos ndryni kompetencat e ekzekutivit. Kini një pikë në ligj, dhe ndoshta ka ardhur koha që të rishikoni dhe rregulloret e funksionimit të këshillit, pasi më duket se keni futur në këto rregullore, çfarë keni menduar? Ligji parashikon që ju keni të drejtë të organizoni mbikëqyrur kontrollin e brendshëm të bashkisë. Jo jep ligj. Mund ta bëni, por nuk thuhet në asnjë vend që ju mund ngrini komisione hetimore, e ku diun çfarë janë këto që s'kisha dëgjuar ndonjëherë. As ne ngrim komisione hetimore se nuk jemi hetues, nuk jemi jurist, nuk jemi ekspert. Ne po në momentet të caktuar kur ju keni shqetësim, mund të kërkojmë ekspert, siç kemi kërkuar ata të gjeologjisë për studime gjeologjike në rastin e rishqitjeve në Kakaç në rrugën e Bërçunit. Nëse është e domosdoshme mund të sjellim edhe në rrugën e Mesmalit, po ka rishqitje të tilla që kanë të bëjnë me lëvizje tektonike të tokës, të themi, po jo më nga sasitë e rreshjeve të tepërta në një ditë 134 mm, vetëm në një ditë. Nuk e di, a e keni parë që është bërë në Athinë, a e keni bërë që është bërë në Itali, që kanë rreshje më pak se ne. Këto janë fatkeqësi natyrore, patjetër mund të ketë brenda edhe elementë të cilët duhet diskutuar, por s'mund ta bëjmë ne. Kështu që në këtë aspekt, unë do të kërkonja Këshillit të Bashkisë të zbatoj kompetencat që jep ligji dhe mos ndryjë në kompetencë. Kërkoni informacion t'ja u servirim neve për atë çfarë ndodh. Mund mos jeni shumë të kënaqur, mund të keni problematika të tjera që mund të ketë vepër penale në to, po mund t'i drejtojni prokurorisë. S'keni asnjë, mund të dyshonin dokumentacionin, afate, ku diun. Patjetër, është e drejta juaj jo vetëm si këshill, jo vetëm si grup, por edhe individualisht si persona të veçantë, ti drejtojni instancave përkatëse të cilat merren me këtë punë. Ne jemi të gatshëm si institucion, si ekzekutiv, t'u japim çdo lloj informacioni, të cilën bëjmë jo vetëm në këtë zonë, po të gjithë territorin e bashkisë për situatën e përmbytjeve. Ne kemi sot një pjesë konsiderueshme të fushës të përmbytur, për efekt të çarjes së lumit Devoll e Dunavec, për cilat sapo kemi mbyllur dokumentacionin e dëmshpërblimit dhe po e çojmë për efekt kompensimi i qeveri. Sot do të çojmë gjithë dokumentacionin, është mbyllur dhe duhet të falenderoj gjithë grupet e punës, gjithë fermerët për bashkëpunimin dhe për mirëkuptimin. Kemi punuar prej ditësh në rrugën e Mesmalit, me mjete e private, e shtetërore, edhe të bashkisë, për ta sjellë sa më në kushte normale lëvizje në këtë rrugë, siç kemi ende edhe një rrugë të bllokuar në zonën e Moglicës, edhe sot ju flasim pasi rrëshqitja shumë më e madhe në pjesën e Kodrasit, për cilën kemi kërkuar mjetet e ushtrisë edhe për atë rrugë, edhe për Mesmalin, edhe për Selcën, në kuptimin që të bëjmë një çakllim, disa pasi është një ndërhyrje goxhaje, të paktën dhe banorët duhet ta dinë, por edhe ne dimë që ka ditë të tëra që po punohet atje pa ndërprerje për efekt të rrëshqitjeve që ndodhin në territor. Mund të ketë elementë të ndryshëm, nuk mund ta ndaj unë. Specialistët tanë, ata që kemi, na sjellin informacion mbi efektin e rreshjeve, mbi efektin e prurjeve të shumta etj. Kërkoni informacion për nesh, ne jemi të gatshëm t'ja u sillim në çdo moment. A do të ndryjmë, a e kemi detyrim ne patjetër. Patjetër edhe rehabilitim në rrugëve, edhe masat që duhet marrim në vazhdimsi për efekt të kësaj situate e cila ndonjëherë na mëson edhe neve që duhet të punojmë më mirë dhe duhet kërkojmë më shumë llogari ndaj instancave të tjera që se jo çdo gjë varet prej nesh. Lument nuk i administron bashkia. Kolektorët kryesorë nuk i administron bashkia.
Po ndoshta duhet të kërkojmë edhe ne më shumë llogari në kuptimin që ato të kenë më shumë investime kapitale, më shumë pastrime në kohën e verës, që këto lumente jenë më të thelluara, pavarësisht se prurja shumë e madhe në këto 3-4 ditë që shkovi sa për të gjithë vitin, të gjithë ujërat që bien, që në Devoll, që në Korçë, që në Maliq, të gjitha vjen vetëm në një pikë që është lumi Devollit, ura e Maliqit. Dhe llogarisni sikur të hedhësh një kan me ujë në një vend që ka vetëm një vrim të vogël. Kështu që duhet ta merrin në konsiderat të gjithë këta elemente. Nuk po marr pasaj pjesën e rreshjeve në gjithë zonën malore që nga Dushari edhe deri në Gorë, e cila të paktën është në pjesën tjetër, nuk zë pjesën e fushës. Shumë faleminderit. Faleminderit zoti kryetar. Përshëndetje të gjithëve. Në lidhje me komentin e kryetarit ose argumentat që dha kryetarin për ngritjen e këtij komisioni, unë personalisht kam një opinion tjetër. E para njerë ngritja jo vetëm e këtij komisioni, por çdo komisioni, dhe është thjesht sepse hetimor është shkruar në rregullore dhe në rregullat që janë me fjalë quhet ngritja e një komisioni hetimor. Dhe fjala hetimor nuk ka të bëjë fare me ato që u thanë këtu dhe ashtu, dhe bile edhe në fjalën e Ylsonit aty u tha më shqip më duket që ky komision nuk ka për qëllim të jetojë në kuptimin nuk kemi grup, nuk do ngremi grupe tusash për të jetuar, por thjesht për të vlerësuar këtë situatë që është problematike. Me thënë të drejtën, edhe unë vetë, se unë jam një nga firmëtarët e kësaj kërkese, dhe e kam bërë me një bindje dhe me ndërgjegje të plotë. E para që unë dua të them këtu dhe e fundi bile, është kjo që për të gjithë të situatë, vërtet është dhënë një informacion, janë ngritur grupe, jo vetëm për zonën e Gorës, por për gjithë situatën që ndodhi në Bashkinë e Maliqit, por nuk është thënë asnjë fjalë për shkaqet. Të gjitha këto kanë qenë vetëm konstatime. Cilat janë konstatimet? Është bërë ky dëm nga përmbytjet e mëdha, nga shirat e mëdha, etj. Tani, në opinionin tim, asnjëri prej nesh, asnjëri nga administrata që kemi neve në dispozicion, nuk është i aftë dhe në gjendje të përcaktojë dhe të thotë që shkaku i kësaj situate ose për segmentet caktuara, dakord, natyra nuk diskutohet, se po mos kishte rënë shiu, edhe breshti dhe mos ishte situatë, ne nuk do ishim sot dhe nuk do kishim diskutuar këtu. Por asnjëri nuk është në gjendje për të dhënë një përgjigje saktë. Edhe ky komision që do të ngrihet, nuk është në gjendje për të thënë që e ka thajin rreshja, por aman, ky komision e ka për detyrë dhe mundet të bashkëpunojë dhe të marrë forca që janë kompetente për të dhënë një verdikt për këtë situatë. Mund të marrë një inxhinier hidroje me licencë për shembull dhe ta verifikojë dhe ta shikojë situatën. Dhe nuk ka absolutisht asnjë gjë të keqe dhe nuk bie, unë mendoj që nuk bie ndesh as me rregulloren as me të gjitha. Është më mirë që të themi, pse ka dhe një problem tjetër. Duke mos e hetuar dhe duke mos thënë shkaqet kryesore, ne vazhdojmë akoma me situatën, po ndodhi situata dhe hajde do bëjmë, bashkia është kryet puve, dakord, dhe të bëjmë dëmshpërblimin ose të bëjmë rregullimin e rrugës e tjera. Kush i paguan këto? Të gjitha këto i paguan taksa pagues, i paguan buxheti i bashkisë. Në rregull. Kur është fatkeqësi natyrore, patjetër bashkia duhet përgjigjet, do t'i paguajë bashkia. Po kur është një dëm, marrim e supozojmë, gjithmonë e supozojmë. Këtë e nxjerr hetimi. Prandaj dhe kjo fjala hetim, kjo nuk përdoret vetëm për këshillin bashkiak këtu, po edhe të marrim edhe instanca më të larta, qendrore. Komision hetimor quhet. Po jo se ai komision merr në heton, të themi, çështje penale dhe të vepër para përgjegjësive etj. Do të thënë ky komision ngrihet vetëm për të zbardhur të vërtetën. Dhe unë mendoj që nga e vërteta nuk duhet kemi frikë, nuk e besoj që ka njerëz këtu që e mendojnë këtë, por edhe mos ngritjen e këtij komisioni ose duke paragjykuar këtë komision, unë e mendoj që është një gabim dhe gabim i madh. Prandaj ta mendojmë sik më kështu. Edhe është në të mirën e të gjithëve, edhe të administratës, edhe të
Këshillit, edhe të gjithëve, edhe të atyre banorëve atje, është të mirë e gjithë ngritja e këtij komisioni. Të themi të vërtetën. Më thoni mua, edhe ai informacion, nuk fola atë ditë. Atë ditë nuk fola, kisha shumë për të folur, por nuk fola. Nuk fola për arsye sepse nuk doja që të trazoja gjërat. Por është dita me fjalë për t'i thënë sa gjëra të vërteta. Është bërë gjithë kjo ashtu, nuk është thënë, ore, dakord, përmbytjet. Po mirë, mos dikush kemi edhe ne një përgjegjësi. Ose ka dhe të themi, mund të ketë dhe faktorë të tjerë, për të cilat aludohet shumë. Le të hetoj, le të vërtetoj të kundërta kësaj që themi ne. Luli, mbarova. Mbarova. Faleminderit, unë i qëndroj shpjegimi që bëri kryetari i bashkisë. Po. Hape mikrofonit. Këshilli me ligj bën kontroll të brendshëm. Ka një komision. Ja do të thoja, këtë do të thoja. Dhe mund ta bëj, por është kontroll në kuptimin që kontrollon çfarë kemi bërë ne. S'mund bëj kështu bile, është e zgjidhur kjo si llogaritet, të cilat janë shkaqet. Ne kemi të evidentuar me institucione shtetërore që matin rënien e rreshjeve në territor, sa është për këto 4-5 ditë. Dhe të shpjegon që në 4-5 ditë ra rreshjet e tërvitit. Sa është volumi që mban ky lum? Sa është aty lumi, nuk lëviz. Atëre, hajtë kërkojmë ekspert, të bëjmë një situatë hidrike, edhe t'ja sjellim këshillin, se as ju as ne nuk e bëjmë dot këtë punë. Kështu që në këtë aspekt, nëse duam të bëjmë shoqë, po bëjmë se një komision hetimor, sikur çfarë është bërë atjera, unë do të prandaj po them, ju keni të drejtë ngrini një komision të përkohshëm për situatën e përmbytjeve, për të parë si ka vepruar bashkia, cilat e dokumentacioni që ka bërë, cila është kronologjia e ndjekjes, kjo është normale. Kjo është normale. Por tani, që ta ndani edhe ta çoni në një drejtim tjetër këtë punë, unë do më dukshë jo normale. Qaruam se çfarë drejtimi kishim. Me gjithë respektin maksimal për kryetarin e bashkisë, ju lutem. Po mirë, se e bëre shpjegimin tani. Atëherë bëra shpjegimin. Një listë përmendi emrin. Atëherë të lutem, mund të ngresh kartonin, mund ta hedhë votim dhe bëheni si doni. Por një gjë mos harroni, ju lutem. Keni gënjur. Kush ka gënjur? Të gjithë institucionet. Ti duhet t'i kthesh përgjigje avokatit popullit për çfarë ka kërkuar. Ti si këshill bashkiak. Unë vjen keq tani. Dhe lerini ato urdhrat vertikale që paria nuk e do këtë komision të ngrihet. Po flasim për një komision hetimi administrativ që na jep ligji dhe rregulloria. Doni ta shkeleni. Hidhen votim. Ishte i mjaftueshëm shpjegimi që bëri kryetari. Pse duhet të kaloj këshillin? Sepse ti në ndihmë të kryetarit. Megjithatë, faleminderit se ti duhet të vazhdosh dhe mos i shkosh të njëjtës bisedë. Edhe shpjegimin, po ta shpjegoj në kuptimin funksional politikisht je i paaft, në kuptimin njerëzor ke mangësi të mëdha, në raportet individuale je mosmirënjohës. Të njëjtën gjë nuk e mendoj unë për ty, po edhe po ta mendoj s'kam ndërmend ta them. Faleminderit, po emrin s'ta përmendi askush, kështu që po të morë fjalën. Kryetar, mund të them diçka? Po. Mundet? E përmendëm hidrovorin disa herë. Nëse do kishte funksionuar, se ne si grup opozitar shkuam në terren në momentin që binin rreshjet, edhe e pam që hidrovori nuk funksiononte. Tani, nëse do kishte funksionuar, nuk do t'i kishte shpëtuar 10 hektar tokë apo 20, apo 30, apo 100, edhe kush ma në përgjësi këtu, që ai nuk funksionoi. Kjo është ajo që po kërkojmë ne. Po. Unë jam munduar të shpjegoj disa herë këtë moment, por nuk do të kuptosh ndoshta. Ne kemi realizuar një investim në hidrovori i Vreshasit, me fondet e emergjencave civile, dhe çdo gjë është transparente. Hodhe disa instituata për vlera që nuk e di ku i kishte dëgjuar nëpër media e për tjera, po që janë të vërteta. Dakor. Nuk të akuzova, por nuk janë të vërteta. Por po të shpjegoj që uji nuk ka shkuar tek hidrovori e para, por nga ana tjetër, nëse rreshjet do të vazhdojnë me të njëjtin intensitet, ne ka mundësi të hapim rezervuarin e Podgorisë që të mbytim dhe ca toka të tjera. Pasi, sot që flasim, po shkon drejt pikës kritike, drejt shkarkusit katastrofik si që njët se dhe ne kemi mësuar të gjera, për të shkarkuar pasi është mbushur mbi limitet vjetore. Ti thua hidhi dhe ca ujë nga fusha që ta mbytim. Jo, të mbaroj unë njërë. Po, të mbaroj. A ju investim i hidrovorit, që të kuptojmë,
Ka nevojë edhe për një investim tjetër për kanalin që çon ujin nga hidrovori Vreshtasit në drejtim të rezervuarit u Imblesit Podgories, që tjetë i betonuar, mos ketë rrezik për familjet në zonën e Nizhavecit, pasi edhe i pëson rëshqitje, mbushje të tjera, dhe ne kemi aplikuar përsëri dhe këtë vit për një investim të dytë, që ne ta kemi në gatishmëri, jo për atë çfarë ju mendoni, sa ajo është bërë që në kohën kur kanë qenë në bët, që mos mbytëshe Vreshtasi, një sit, shtëpit, edhe për të hequr aq sa heqe, por në këto kushte që jemi, kjo nuk është e mundur. Kryetar, hidrovorin ai burr që e ka bërë atë ka qenë shumë i zgjuar. Rezervuari i Podgories në momentin që mbushet derdhet në rezervuari i Grabovicës. Ai i Grabovicës në liçenin e Pogradecit dhe nuk derdhet e njëherë në fushët. Mos i ngatroj gjëra. Ka një mënyrë funksionimi të përsosur. Atëherë po të shpjegoj, ka dy momente. Një, në varësi të prurjeve, ai shkarkues katastrofik që është në atë zonë, nuk e mbulon prurjen që vjen nga mali dhe nga liçeni që mund të krijohet nga këneta, dhe pastaj do të mbytim dy zona të caktuara. Ajo po shkon drejt pikës kritike, por 300 litra që e ka kapacitetin ajo nuk ndryshon asgjë në përmbytjen e fushës. Po tani sa unë po ta them kaq e ka ti thonë nuk e ka. Po, faleminderit. Po. Ti duhet të sqaroj një diçka në lidhje me këtë kërkesë. Ne fatkeqësisht ky vit që kaluam na rrezikoi. Qytetarët të parë dhe institucionet përkatëse nuk diskutohet. Që pati përmbytje të mëdha nuk diskutohet. A pati dëme nuk diskutohet. Po shkaqet se të kujt ishin, kjo ka një çik përgjegjësi edhe dikasteret përkatëse. Sepse mua në këtë kërkesë më kërkua që ta funim që në rendin e ditës dhe nuk kam firmosur në këtë. Arsye vetëm sepse desha që të njihisha më mirë siç po njihemi sot për ta ngritur këtë komision. Dhe ky komision kërkon që dhe mua cila më shqetëson sepse ka ardhur një shkresë edhe unë e kam parë me firmën e shumë qytetarëve që kërkojnë një zgjidhje. Do të thuash që është marrë masat, është punuar, është bërë. Kërkojnë shkaqet, përse? Unë di kështu që nuk e kam idenë, kam qenë edhe atje në atë vend, se këtu nuk duhet klauzuar se individi, Ylsoni apo X, sepse Ylsoni, edhe Ylsoni para se ka ardhur këtu është qytetar, kush do se cili nga ne është qytetar, e po të ketë nevojat e tij, është patjetër e padiskutueshme të zgjidhet problemi. Por çfarë më ashtu dua të them? Aty ka firma private që operojnë në atë sektor. Dhe ato firma nëse është siç kemi dëgjuar, për fajin e tyre pse jo le të dalin për zot, edhe nuk ka pse ta paguajnë taksa paguesit shqiptar këtë dëm që ka bërë. Sekundër po flas edhe për në Dushar për shembull, në zonën e Moglicës. Rruga që është atje, di se është bërë një kontratë kryetar këtë, nuk e di, po më ka thënë dikush që ka qenë atje, që është bërë një kontratë që firma kur të mirëmbaj rrugën. Tani pse mos e mirëmbaj rrugën kur hidrocentralën e shfrytëzon e bën, ta mirëmbaj rrugën për aq sa është bërë në kontratën me bashkinë, mos gabohet. Dhe po të ngrejmë këtë komision siç po mendoj na opozita dhe un jam pro, sepse me të vërtetë me të ballafaqohemi nuk ka ndonjë, nuk ka ndonjë të mëne, nuk kemi jetuesa. Po unë jam gjithmonë në krahun e atyre qytetarëve, këta që janë një pjesë po i shikoj këtu dhe ata që na dëgjojnë apo ata që nuk kanë patur mundësinë të vinë. Sepse na ndodhi edhe në datën 12 që bëm për mbytyet, kërkuam së bashku këtu, vendosëm që të ishim në këtë mbledhje, ta bënim një mbledhje speciale. Nuk do varim asnjëri, nuk ishim as lek aty u eprim atë ditë, po ti dëgjonim. Në ana e juaj e mazhorancës nuk u erdhi. Një gjë e vendosëm bashkërisht nuk erdhi. Pas e na fikën edhe dritat, unë jam i drejt për drejt, me këdo dhe nuk do të bëj. Nuk e kemi objekt. Po se kemi objekt, po na këto rrjedhin deri këtu, prandaj kemi kaluar që na dëmtojnë dhe na prishin punën. Se kemi objekt. Si ishte objekt, po ishte shumë objekt për mua. Po tek ajo, tek pika që kemi. Fokusimi tim është që në këtë kërkesë shikojeni që të dali përgjegjësia kush e ka atje për shkak. Me ka firma ta mbaj firma. Këta kisha. Një moment se dua të marr një moment edhe për takimin apo për mbledhjen e mparshme që unë s'kam qenë në mbledhje. Është për të ardhur keq në fakt që bën disa takime në kuptimin jo transparent. Unë nuk jam ju kishit kërkuar një informacion mbi situatën e përmbytjeve dhe nuk kish marr asnjë njoftim, unë të paktën s'dinja asgjë, mund ta ketë bërë këshilli vet, njoftim kryepleq, njoftim komuniteti etj. Dhe pastaj bëhemi deri atje sa themi ju fikëm dritat. Miro, këtu jemi dhe të gjithë ju mund të kuptoni që ra në mas rrjeti brendshëm elektriki, po pse duhet ja u fiknim dritat ne? Edhe ju mund të pyesni, mund ta verifikoni se jemi njerëz në fundit dhe nëse s'ka qenë e vërteta kështu që atë ditë është djegur sati i institucionit,
Atëherë se kjo është pasaj të sigur bëjmë lojra me njëri tjetrin, se duhet jemi ta shikojmë njëri tjetrin në sy. Dhe kjo që po ju them unë është e vërteta. Mund ta verifikoni me institucionet si ka qenë e vërtetë. Megjithatë, ja që ta mbyll, lutem. Ai moment se mund të isha unë prezent që unë merresha personalisht me përmbytje. Të isha në bile ja kam thënë kryetarit të Këshillit nëse duhem unë vi për të shpjeguar njerëzve çfarë po bëjmë ne. Por një gjë është e cituar dhe nëse ju do të bëni një verifikim duhen ekspert mo. Po doni të merrni ekspert, siç kërkuam ne nga qendra, nga shërbimi gjeologjik shqiptar për të parë cila është situata. Ja ku është Luli, ja ku jeni ju të tërë jeni me shkollë, kërkoni ekspert të fushës të për të përcaktuar ore, sa janë rreshjet e rena në këto 4 ditë, sipas asaj që mat rreshjet, jo nga ne, janë X. Sa është volumi që mban ky lum? E njëjta gjë mund të bëhet pasaj verifikim në zonën për të cilën flasim në Mesmal, në Dushar e të tjera, cila situata, sa është sasia rreshjeve, cilat janë faktorët, po duhen ekspert. Unë si institucion nuk e marr dot. Nëse u thoni po, duhet marrim ekspert që ta bëjmë, hajti marrim. Hajti marrim të kërkojmë. Të kërkojmë nga të gjitha instancat që merren me këtë punë, po s'mund të bëjmë shok kot. Çu unë e mendoj. Hajde ta bëjmë dhe dalë vërteta, s'kam. Ja një moment. Unë do shtoj një diçka. Dgjoj, më fal, flasim mirë. Unë e vlerësoj shqetësimin që ka komuniteti, kuptohet nëpërmjet opozitës, por ngritja e këtij komisioni më duket sikur një kërkesë që diçka fshihet, ndoshta në punën e bashkisë. Diçka fshihet, domethënë, sikur duket sikur bashkia fshe shkakun. Bashkia e ka konstatuar, por shkakun e ka nxjerrë rreshtet. Nëse ju, nëse mendoni se ka dhe shkaqe të tjera, nuk është kompetent bashkia ta gjejë këtë shkak, mendoj unë. Po aq më tepër dhe ne si këshilltar, ja do vetë unë si këshilltar. Atëherë jam dakord të gjende shkakun. Shkakun e përcaktojnë specialistët. Bashkangjitin rreshtet me faktorë të tjerë, të pjerësisë, të pengesave të tjera. Unë jam dakord të vetë, shpreh gatishmërinë, por shkakun e vërtet nuk jam unë që përcaktoj. Këtë kisha. Faleminderit. Ju lutem tani se. Pas pak ju lutem. Unë do bëj një propozim se nuk do dalim dot kështu. Ka një propozim. Jo, lutem. Ka një propozim. Hidhet propozim në vot. Në votim. Kërkohet o një plotësim o një gjë dhe kaq. Ju lutem e kalojmë votim pikën 12. Një diçka vetëm për këtë, të dritave të unë nuk e di, qoftë ajo që kush është dakord? Lam bashkë që do vinë të tjerë këtu me këshilltar, me kryepleq, me tham që të bëjmë mbledhje. Si që takonte, për shqetësim. Tani mos u kthea aty fazot, lutem. Jo më u ktheva se për ta qartësuar këtë histori që ram dakord kështu dhe u veprua ndryshe. O Fazli, u dha ndonjë zgjidhje fermerëve ju atë ditë? Apo bë thjesht lutem, jo mos vazhdojmë se kemi në Renedica të fare, lutem. Lutem në votim. E kalojmë në votim, kush është dakord? Jo, Jo, vetëm një fjalë më të lutem. Kush është dakord? Po një minutë më një fjalë. Po një fjalë. Po dakord, mirë. Hapur. Petriti sa po thajnë të vërtetë. Shkaku nuk është temë, edhe nuk e themi dot ne. Pikërisht për këtë të vërtetë, tha Petriti për këtë ditë, për këtë kërkohet ngritja. Po jo më shkaku është temë, Luli. Jo nuk është. Kanë rënë aq litra në 4 ditë sa bien në Korçë për tërvitin, e kanë thënë institucionet. O kryetar. Të lutem, jo, kaq është temë. Jo, kaq është temë, po. Po pra, kaq rreshje sa ka rënë në 4 ditë bien në një vit. Po. Atëre, këto në një vit bien në 4 ditë, i merr ky lumë? Po nuk diskutohet. Kaq ditë them, pasaj të tjera nuk i shtoj dot. Po më fal një minutë. Nuk po hyn në tani nuk po hyn në detaje. Po të hyn në detaje, do bini dakord me mua, po nuk po hyn në detaje. Tani u po them, kur themi për shkaqet, për shkak të ta zëm, ato informacioni që zëm këtu përpara në mbledhjen e parë, ka qenë konstatim. Kanë rënë kaq milimetrosi, dakord më. Po mos kishin rënë aq milimetra, nuk do ishte kjo situatë. Por është ajo që thotë pak a shumë që thotë edhe kolegu këtu. Në rast se do kishte një situatë, ta them, nuk do ishte, flasi për rastin konkret, për atë se unë kam qenë një nga ata që kam thënë këtu që nuk e them që ajo që kam thënë unë është e vërteta. Por aman, mendoj, ky është një mendim, le ta vërtetojmë këtë, që edhe firmat private që punojnë në atë zonë atje e kanë favorizuar këtë situatë. E kanë favorizuar, duke i hapur ato diga në një moment jo të përshtatshëm. Kaq.
E kanë shtyrë, e kanë mobilizuar atë lumin atje, i ka dhënë dhe një dorë dhe ka bërë atë që ka bërë, që nuk e ka bërë ai për 100 vjet, për 50 vjet, që kur është bërë ajo rrugë. Se ka ndodhur dhe herë tjera. Tani, kam një gjë unë se nuk ashtu dot. Edhe me atë që ta vera në fillim edhe me këtë që po trajtohet këtu. Këtu nuk bëhet fjalë që ky komision, fjalën hetimor nuk e shpikëm ne, nuk prapë në komision. Po e ka rregullore, po ky është thelbi. Po për këtë do ta hedhë sulutim. Nuk është fjala hetimor, ne nuk jetojmë, por aman. Ky komision ka të drejtën e vet të abonojë, të marrë, të thresë një specialist, 2 specialist, ndoshta nga më të mirët e vendit, dhe të japë një përgjigje kësaj situate. Mirë, faleminderit. E kupton. E more fjalën për të dytë për këtë e thenjë. Po e thash, kryetar, të them diçka, të lutem, më falni. Tani kote. Të lutem. O të kalojmë në votim. Jo, nuk do kalojmë në votim, se nuk kemi me nxitim, Vera. E dyta, ky komision hetimor ju zgjidh gjë problemet fermerëve? Jo. Ja u ka zgjitur bashkia, ministri bujqësisë, shteti, nuk e zgjidh komisioni. Zgjidh shkaqet, ja ke banorët, pyetin çik banorët këtu mbrapa. Çfarë mendojnë ata nga se ka ardhur? Hidhe në votim, kryetar. Ju lutem, e kalojmë votim. Dëgjoj banorët se të kanë ardhur. Kush është dakord me pikën 12? Duhet i respektojmë dhe banorët para se të votojmë. 9 janë dakord. Kush është kundër? Duhet të respektojmë banorët, të lutem. 11 veta kundër, nuk miratohet, faleminderit. Po, duhet të respektojmë banorët që kanë ardhur këtu. Po. Faleminderit. Po. Kalojmë dhe pikën 12, se unë do të lëviz dhe pasaj. Atëre, ju lutem, jo më falni, do të jap fjalën, po pak më mbrapa. Shkojmë tek pika 13 e rendit të ditës, që është projekt vendim për fillimin e procedurave për zgjedhjet në fshatrat e mbetura pa zhvilluar zgjedhjet për kryetar fshati dhe në fshatin Rov ku është krijuar vakancë. I lutem komision. Komisioni umblodh e pa të arsyeshme që dhe ky projekt vendim të vijë në mbledhjen e Këshillit, të mos hiqet nga rendi ditës, por natyrisht të administrata të na japë shurtime përkatëse, sepse aktualisht e po ankojmë për një rregullore që nuk është perfekte, dhe detyrimisht ju mbetet se detyrë ju dhe kryetari, ju si kryetari dhe sekretari të bëni ndryshimet në rregullore. Përveç asaj unë di që është edhe në proces gjyqësor, dhe derisa jemi në procedura gjyqësore, dhe derisa duhet të rregullojmë rregulloren, ta lëmë për një afat tjetër zgjedhjen e kryetarëve të fshatrave. Ju si komision mendoni që të shtyt? Ja, mbaropi. Mendojmë si komision se ishim komision, ajo zonja po flet për vete. Të lutem tani 2 sekondë. Të lutem me respekt maksimal. Kemi një vendim. Për pikën 13. Po për pikën 13, pra jam nën kryetari i komisionit. Po. Po pra tani. Vazhdo pra. Atëherë. Në respekt të zgjidhjes që i ka dhënë kryetari i problemit Zvezdës. Zvezdës, kryetari, ne jemi konstituar në 19/6/2023, më vonë, mbas 5-6 muajsh, kryetari ka bërë një emërim të kryetarit të fshatit në Zvezdë. Është kaluar në komisionin që qenë atë kohë dhe ka dalë 3-2 për të ribërë zgjedhjet në Zvezdë. Kryetari mund ta mbajë kryetarin e Këshillit të fshatit Zvezdë gjatë gjithë kohës derisa Këshilli të veprojë. Në moment jemi me një emërim në Zvezdë. Kemi problemet, kemi një vendim të Këshillit Bashkiak, i cili është shprehur për zhvillimin e zgjedhjeve në drithas poshtë, ka pasur një problem me kandidaturat nga subjektet politike, kemi një vakancë për efekt të fatkeqësive natyrore që i shprehim ngushëllime familjes në fshatin Rov, kemi edhe një problematik tjetër që duhet ta shikojnë juristët, sepse me që ne i zgjidh kërkam të gjitha gjërat, gjykata administrative e apelit ka çuar në shkallën e parë problematikën e zgjedhjeve në bashki për kryetarët e fshatrave në Bashkinë e Dhe ajo do shprehet kur t'i vikohen. Ne nuk kemi pengesë ligjore për këtë. Kemi një problematik tjetër ligjore që kryetari në një fshati, po të doni s'dua të cilësoj, e keni me vendim të shkallës parë për vjedhje të ndihmave ekonomike. Do ta hapim vakancën, ne nuk kemi mundësi, duhet të amendojmë rregulloren për sa i përket arsimimit, sepse popullsia është, ndoshta edhe përsa ndonjë nen tjetër i cili na vështirëson gjëra dhe ne duhet hapim procedurën në zgjedhjet e kryetarëve të fshatrave që do zgjidhen në bazë kryesia, do zgjedhë kryetarin.
Nuk kemi rënë dakord me që ta shtym se ka një proces ligjor. Ne kemi rënë dakord që ka rënë Këshilli Bashkiak, ka rënë dakord që do bëhen ke vendim është i juaj, i neve të gjithëve po i firmosur nga ju, që zgjedhjet në fshatin Drithas Poshtë do bëhen. Kemi rënë dakord te Komisioni i Ligjeve dhe i Mandateve që Zvezda do ketë një kryetar. Ne lajmërojmë subjektet politiket, paraqesin kandidaturën, hapim procedurën, e lejmë edhe 2 muaj më mbrapa nga tani, nuk është asnjë problem, s'kemi ndonjë nxitim, sa i lam kaq kohë. Në Rov do zëvendësohet se ka ndëruar jetë, në fshatin tjetër, si ta mendoj juristi. Doni të mbajmë një kryeplak i cili vjet ndihmat ekonomike, e mbajmë. Faleminderit. Faleminderit. Kryetar Keqe. Kryetar duhet të shpjegoj vetëm jo më. Unë mendoj, po është e drejta juaj, që ju urgjentisht duhet të shikoni rregulloren e funksionimit të Këshillit të Bashkisë, por edhe të zgjedhjes së kryetarëve të fshatit. Ndoshta edhe ajo që tha doktori, që nga arsimi, që nga problematika të tjera, që nga mënyra e votimit e tjera, ka një draft rregullore për këtë punë, ka dhe shumë që në një farë mënyrë nga ajo që shikoj unë, e gjithë procedura nuk ka shkuar mbi kuadri ligjor apo nën ligjor të themi të rregullores. Por ajo çfarë unë marr nga kjo piket së dyti pas kësaj, mendoj që në Zvezdë, edhe pse janë bërë zgjedhjet për kryeplak, dhe kanë dalë, dhe kanë firmosur, nuk e di pse e ka rrëzuar Këshilli. Unë kam një material këtu për zgjedhjet në Zvezdë, të firmosur nga anëtarët e Këshillit dhe pa asnjë problem. Të firmosur dhe nga banorët. Lutem me respektin maksimal, e kemi mbyllur këtë temë. Dakor. Jemi shprehur që në Zvezdë do vëm. Biles do shkoj unë, do bëj fushat për atë që ke të dashur tin. Jam shumë dakord. Dhe shumë të mrekullueshëm. Dakor. Dhe Febriu, Daniela, Rovena edhe Andonaçi riso firmosin që çdo gjë ka shkuar në rregull. Në momentin që Këshilli nuk e gjeti, unë emërova se ligji ma jep këtë mundësi që për fshatin Drithas Poshtë nuk është fshat. Dhe prefekti, të lutem, Luli e di që e kemi merak këtu. Jo. Të shpjegoj. Institucioni prefektit shprehet që nuk është fshat më vete. Ju mund të vendosni një administrator, por s'mund të vendosni kryetar fshati se me ndarjen territoriale ai nuk figuron fshat. Dhe normalisht duhet që kryetari quhet me rregullore ndërlidhësi komunitar. Ja kemi detyrim komunitetit ketë një përfaqësim. Tani nocionet e rregullores patjetër, më nuk po diskutoj që i di më mirë nga unë. Jo. Patjetër që i di më mirë. Po patjetër, por unë po diskutoj këtë gjë. Që këtu kur flasim, të jemi korrekt, ne nuk pengojmë punën tuaj. Atëherë në Zvezdë do bëhen zgjedhjet, në Drithas do bëhen zgjedhjet, në Rov do bëhen zgjedhjet. Tek ai fshati tjetër që s'po përmendim për efekt etik. S'kam në një dokument, kështu që s'flas. Jo, sjellim më kemi gati. Biles më jep 5 minuta ta printoj. Në momentin që origjinal. Në momentin që ka një vendim gjykate të formës prerë dhe ne na vjen, jemi detyruar ta zbatojmë. Unë nuk kam sot, dhe s'dua të adhuroj për asnjërin, por që ta mbyll për rastin e Rovit, ishte një rast dhe unë aty kam emëruar dikësi që kam bërë për Zvezdën. Në momentin që Këshilli mendon të zhvillojë procedurat, patjetër hynë të drejtë, është e drejta juaj, kompetenca juaj e Këshillit të Bashkisë për të. Por, unë mendoj që e keni urgjente riformatimin e funksionimit rregullores të Këshillit të Bashkisë. Qofse kërkoni ndihmën edhe tonë, apo të këshillave bashkiak të bashkive të tjera, do ishim të gatshëm të ishim pjesë e kësaj pune. Më fal kryetar, e di në fshatarët që ju keni emëruar në Rov, një person? Po fshati thotë jemi pa kryetar, prandaj. Me aq sa dim jam duhet ishin njoftuar që është dikush i komanduar, sepse ata nuk kanë se ku të ankojnë për një ankesë të tyre. Me aq informacion sa kemi, dhe ne duhet ishim informuar në fakt. Tani, jo se në takon kështë di se qarë, por në të që kemi një, edhe neve keni që atje është unë zbatoj ligjin, dhe kur ligji ma jep këtë të drejt, nuk thotë që... Dhe në dyshim. Se zbaton. Ligji thotë që në momentin ku krijohet një vakancë, derisa Këshilli të zgjedh zëvendësin, kryetari i bashkisë vendos një kryetar fshati. Këtë punë kam bërë. Nuk thot pasaj që po bëri këtë punë do të njoftoj tërë banorët, do të njoftoj Këshillin, nuk thot. Por në zbatim të kompetencave që ka vendosur njëri që është detyrë dhe detyrim edhe e administratorit të njësisë të takoj banorët, i thot deri në zgjedhje, kjo do të bëj këtë punë derisa të zgjidhet kjo problematikë. Këtë informacion kryetar. E kalojmë votimin. Aktualisht ne erlam në komision që për zgjedhjet e kryepleqjve me sistemimin e rregullores të bëhen në një afat tjetër. Po, e kuptova. E kalojmë votimin atëherë, ju lutem, kush është dakord? Që
Të zhvillohen zgjedhjet apo të mos zhvillohen, të shtyhet? Zgjedhjet të shtyhen, kështu e kemi lënë. Zgjedhjet do të zhvillohen, po themi nga tani në mars, dhe ne kemi kohë, mjafat ligjor. Miratohet sot apo të mos miratohet më saktë? Sigurisht që do miratohet. Është dakord? Urdhro, ne jemi të miratohet sot. Ja votat. 1, 7, 8, 9. Kush është kundër? Numëroj. Bravo. 2, 5, 8, 10, 11, 12, 13 kundër, nuk miratohet, faleminderit. Bravo. Nuk miratohet materiali. Nuk miratohet materiali, të lutem, faleminderit. Atëherë kalojmë tek kuptoj që 2 pikat. Po. Po. Janë edhe 2 projekt vendime të tjera, do të lutem mos largohesh, po. Ulu të lutem, ulu. Reis, pritë flasi këtë dialog. Atëre, edhe kemi edhe 2 projekt vendime që erdhën së fundmi. I pari është projekt vendim mbi mbështetjen e aktivitetit Night to Shine për personat me aftësi të kufizuara. Jo, të lutem, një nga një. Një nga një dhe të lutem mos komentom. E kalojmë votim këtë, ka nevojë për shpjegim kjo? Ja. E kalojmë votim, kush është dakord? Kundër? Nuk ka, abstenim nuk ka, miratohet me 21 vota pro. Kalojmë tek projekt vendimi tjetër për miratimin e marrëveshjes së bashkëfinancimit projektit përbashkët të Bashkisë Maliq me Këshillin e Qarkut Korç për moshën e 3. Ka ndonjë pyetje? E kalojmë votim? Kush është dakord? Kundër? Nuk ka, abstenim. Në mbledhjen tjetër po desha atë investimin e kombinatit për Lucën edhe për Arditin. Me 21 vota pro, të lutem mos fol mbi mua. Me 21 vota pro, të lutem mos fol mbi mua. Me 21 vota pro miratohet, faleminderit. Tani zotëri, ke fjalën. Hape mikrofonin. Faleminderit. Unë jam Mestan Miftarago, përfaqësues i banorëve të fshatrë Selc, Velçan me Smal, lindur në Selc dhe banos në Tiranë. Në radhë parë ju uroj suksese në punën tuaj fisnike që keni në shërbim të komunitetit dhe do t'ju bëjmë dije që unë si përfaqësues i komunitetit të këtyre fshatrave jam në dijeni të përgjigjeve që më ka kthyer bashkia, prefekti dhe në bazë të përgjigjeve që janë kthyer nuk shoh asnjë rezultat që i shërben asaj që ne kërkojmë. Tani, shkak për zgjimin e banorëve dhe ish banorëve, sepse ju thoni që aty ka pak banorë, pa aty ka shumë banorë që duan të kthehen, por kushtet nuk i lejojnë. U bë përmbytja e rrugës Selc-Velçan me Smal gjatë shirave të datës 19-23 nëntor 2025. Të gjithë banorët e dinë shumë mirë që kjo rrugë që kur është ndërtuar nga viti 85 deri në nëntor të 2025 nuk është përmbytur ndonjëherë. Shkaqet e përmbytjes janë verifikuar nga komisionet që ju kemi dërguar dhe nga dëshmitë e banorëve që jetojnë aty. Dëshmitë e banorëve janë të tjera dhe kështu që nga ndërtimi i saj deri më sot në këtë rrugë nuk është hedhur asnjë kamion me çakull. Tashmë ajo është bërë e pakalueshme për banorët e atjeshëm, por dhe të tjerë që duan të vizitojnë vendlindjen dhe varret e të parëve. Durimi i banorëve ka sosur dhe kërkojmë me insistim që rruga të futet në prioritetet e bashkisë dhe me qetësinë tuaj që ju karakterizon dhe arsimimin që keni që të përfaqësoni komunitetin ton, sepse komuniteti është taksapagus, si të gjithë të tjerët. Durimi i banorëve ka sosur thash dhe kërkojmë me insistim që rruga të futen në prioritetet tuaja. Aty jetojnë njerëz që paguajnë rregull taksat. Aty buron ujë për centralet që janë fabrika parash. Ne nuk jemi kundër investimeve dhe këto mirë bën që investojnë, por këta duhet të zbatojnë ligjet e shtetit dhe
të mos na cënojnë as pronën, as rrugën dhe as gjë që ka të bëjë me neve. Aty është Lenia dhe liqenit e saj, me bukuritë e saj përrallore. Në Selz, Velçan e Mesmal, kanë jetuar brezat e tërë. Bë çfarë kërkojnë ata? Ujë dhe drita i kanë, ujin falë Zotit e kemi, edhe dritat. Por ne kërkojmë rrugë dinjitoze për të kryer nevojat tona të përditshme. Rrugë dhe vetëm rrugë kërkojmë. Nuk janë banorë të këtyre fshatrave, të varur nga asistenca sociale, por ata janë të lidhur fort pas tokës, mdektorisë dhe bimëve mjekësore. Rruga është i vetmi hall që kemi ne, të tjerat i zgjidhin vetë. Tani, neve kemi të drejtën që problemin ta shtrojmë qartë dhe saktë, dhe nëse ne bëjmë këtë, kemi bërë gjysmën e punës. Topi mbetet në dorën tuaj. Pra ne të kërkojmë shkaqet dhe sistemimin e rrugës, që ajo të bëhet e kalueshme si në të gjithë vendin. Ju faleminderit. Faleminderit. Po, kryetar. Ne kemi ditë që punojmë rrugën e Mesmalit, po siç tha Mestani, ai jeton në Tiranë, edhe ndoshta do mbinte mirë të fliste në një nga banorët që jeton atje. Kemi gati një javë, e më shumë se një javë që po merremi me rrugën e Mesmalit për atë rrëshqitje që ka ndodhur, për ta kthyer atë në gjendje sa më të pranueshme. Kjo rrugë është futur në prioritetet tona të rrugëve të bardha me investime të Fondit Shqiptar të Zhvillimit, si edhe rrugë të tjera. Të shpresojmë që të marrë një dritje shile. Nga ana tjetër, patjetër ne do bëjmë përpjekjet tona për ta kthyer në gjendje sa më të pranueshme. Po mundohemi në këtë periudhë, se periudha është e vështirë me rreshje, me rrëshqitje. Dhe patjetër kërkon një angazhim ton më të madh në periudhën e verës, në periudhën kur thahet. Është një rrugë e gjatë, një rrugë e vështirë për të qenë sinqert, dhe kërkon patjetër investime dhe fonde të mëdha buxhetore. E kam dëgjuar shpesh që thonë në lidhje me të ardhurat që krijojnë nga hidrocentralet, nuk është se është një ardhur e madhe. 1.7 milion lek në vit paguajnë hidrocentralet sipas kontratave koncesionare që ka lidhur qeveria qendrore prej 25 vjetësh ndoshta. Nuk i kemi dhënë ne ato hidrocentrale. A kanë bërë mirë, as kanë bërë mirë, nuk mund ta vlerësojmë neve. Është parë arsyeshme nga Këshilli i Ministrave kur është dhënë në atë periudhë. A kanë dëmtuar ata, a kanë sjell ata dëmtime, unë e thashë pak më parë, se e kisha pak më parë këtë si ide, mund të jenë dhe ata një pjesë, por duhet marrim ekspert që ta vlerësojnë, ta shprehin e i respektojnë mendimet e banorëve. Ata janë atje më afër dhe në çdo situatë njohin situatën, sa del lumi, kur ka dalë, sa është prurja etj. Por po ju them që ne jemi të detyruar që kur mbushet një digë, ujin do ta lëshojmë pavarësisht ku vetë. Po jap një moment rezervuari i Leminotit, e kemi lëshuar edhe lëshuesin katastrofik, edhe lëshuesin e vaditjes poshtë, për të mos rrezikuar jetën e banorëve që jetonin poshtë fshatit. E kemi detyrim ligjor, jo vetëm për të, por i ndjekim në mënyrë permanente, 24 orë të gjithu i mbledhsat tanë që t'i hapim dhe t'i komandojmë për... Patjetër që flas sinqerisht, jo një herë, flas gjithmonë siç e mendoj. Pastaj, si e mendoni ju, kam të drejtë apo jo, është e gjë se cili mendon ka mendimin e tij. Në këtë aspekt, një pyetje, do të ndërpres pak. Po patjetër. Këto dy kompanitë që kanë dëmtuar rrugën, kanë siguracion me palët e treta që marrin 200.000 euro në një fatkeqësi natyrore, dhe pse këta njerëzit duhet të paguajnë me taksat e tyre demet e shkaktuar nga dikush tjetër? Drejtoju si Galit, si Këshill Bashkiak, merru lekët, hidhi në arkën e bashkisë, ndërto rrugën. Tani, një lavgoje është ajo, po... Qoja me shkres, pse? Se më munde me karton, qoja me shkres. Mund t'ja bëni si kërkesë... Jo, më bëja ti se je ti më i miri nga neve. Bëja ti si kryetari i bashkisë. Pjesën ligjore... Bëja ti si kryetari i bashkisë. Gjithashtu të lutem, doktor. Shumë publikisht po të them. Dhe të kam marrë në telefon që ditën e dytë dhe thash shko verifikoje vetë gjendjen. Nuk dalin gurës sa gjysma e sallës pa energji të fortë. E dyta, çfarë kontrolli keni ju si bord kullimi apo gjë mbi pritat se ata mund të vdesin njerëz aty në rrugë kur dalin i hapin. E treta dhe shumë publikisht. Nuk kisha ndërmend në marrëdhëniet shumë miqësore bashkë të bëj asnjë tentativë. Tani kam një pyetje që t'ju kthesh gjithë qytetarëve. Ke ndonjë kallëzim në SPAK të gëzim
Tani unë Po ose jo thuaj. nuk kam asnjë kallëzim. Okej, në rregull. Dakor, faleminderit. Atëre po ju shpjegoj që unë jam I hapur me të gjithë këshilltarët, me të gjithë komunitetin dhe dua të sqaroj që situata e rreshjeve në zonën tonë të bashkisë tonë, por edhe në Mesmal, mund të ketë efekte të ndryshme për efekt të sasisë rreshjeve që kanë. Mund të ketë edhe efekte të tjera të cilat unë nuk mund t'i përcaktoj dot se jam ekspert I kësaj fushë. Megjithatë, nëse ne duhet të marrim ekspert të thelluar për këtë qëllim, s'kam asnjë problem. Por ato leja që janë dhënë për hidrocentralet nuk ka dhënë asnjë, s'ka asnjë lejë nga bashkia jonë. Janë dhënë kur ishin komunat, janë dhënë me vendim të Këshillit të Rregullimit të Territorit të Republikës dhe për situata emergjente të sasisë rreshjeve që janë, mund të ketë efekte të dyanshme, mund të keni të drejtë edhe ju. Nuk mund ta them, por mund të jetë edhe për efekt të sasisë rreshjeve dhe këtë s'mund ta ndaj unë. E citova pak më parë, po e citoj përsëri. A kemi nevojë për ekspert? Patjetër që kemi. Dhe si institucion mund të kërkojmë që atë që kërkuam, siç thash, për Kakaçin edhe për Vërçunin, ta kërkojmë edhe për zonën e Mesmalit, nga studime gjeologjik shqiptar, për ta parë, apo nga ekspertë të tjerë që mund t'japin ide konkrete për këtë punë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Por, që ta mbyll, të lutem, se më doli nga linja, patjetër do jetë në vëmendjen tonë, edhe siç kemi filluar rehabilitimin e rrugës Mesmalit, një ndryrje më e plot për çakëllim të zonave dhe do të ndryjmë atë që kemi bërë në zona të tjera të Gorës. Këtë vit kemi menduar që zonat që janë më problematike ti betonojmë me beton që të mos kemi mundësi që makinat të ngelen në zonat që kanë pjerësi më të madhe. Faleminderit. Ja Mestani. Zoti kryetar, a ju duket normale juve që banorët në vitin 2024, banorët e Selcës, por edhe të Velçanit, kanë bërë 2 rrugë paralele me fondet e tyre, me përpjekjet e tyre, të mblidhen dhe sikur shteti nuk ekziston fare, a kupton? A ju shqetësoni ju kjo gjë? Cilat më shqetësoj? Banorët? Juve, në Velçan e këtë? Po, Selcë Velçan. Bile I kanë falenderuar kur e kanë marrë një nisëm që kanë bërë një rrugë këtyre. Kemi ndryrë dhe ne në rrugën paralele me ta. Edhe për ata ju falenderoj. Dhe I kemi falenderuar se ku ka më mirë të ketë dhe nisma të tillë që kanë mundësi banorët, se kjo s'do të thotë ndonjë gjë. Ndodh jo vetëm nuk ndodh vetëm aty. Ndodh edhe në fshatra të tjerë. Kjo u bë e modës sepse këtu duket sikur shteti nuk ekziston fare. Atëherë unë po të shpjegoj. Ne kemi 956 kilometra rrugë rurale. 950, nuk I bëjmë dot të gjitha. Të gënjejmë, nuk I bëjmë. Po ne po themi ti bëjmë kalushën, nuk po themi ti bëjmë asfalt. Jo, dakor. Po, sa do t'i bëjmë nuk I arrin dot. Ne kemi një fond vetëm 6 milion lekë për rrugët dhe shtojmë pasaj të ardhurat tona me beton, me çakëll, me tombino, me tjera. Kjo është mundësia financiare. Të gënjejmë njëri tjetrin, nuk e gënjejmë dot. Urdo. Ju përshëndes të gjithëve. Quhem Mariana Golli, jam nga fshati Velçan, po banoj në Durrës. Kryetar, desha të bëja një pyetje, sepse të gjitha këto që dhanë këta janë të ezauruara për mua dhe nuk do t'i bie rrotull shumë kësaj. Po më duket se e mora përgjigjen. Juve thoni që nuk bëhet rruga në Velçan. Sfidoj çdo njeri nga ju këtu që ka makinë, rruga e Velçanit, thoni juve, s'bëhet. Më fal. Po më një sekond. Jo, po të paktën të pranojmë atë. Po ja sapo e the. Nuk kemi fondet për t'i përballuar. Çdo njeri nga juve këtu kush është, marri makina tash dhe të ngjitsemi nga 3 urat për në Velçan. Sa është vetëm pjesa e Mesmalit atje dhe quajmë sikur çfarë po bëjmë atje. Se unë e shoh edhe atje çfarë bëhet. Ja u bëhet ajo pjesa atje. Po pjesa që nga 3 urat deri atje, është cop kryetar. Ti je I ndërgjegjshëm për këtë punë se ke vajtra bërë. Ne nuk mund të bëhet me ëndra ajo, për shembull, kemi një për të bërë një show fjala vjen. E bëjmë dot me themela të rrugë me asfalt. Nuk e bëjmë. Nuk e bëjmë. Kështu. Ja, kjo kaq. Jo më kaq. Që të zgjedhësh hallin dhe problemet e atij komuniteti duhet bëhet kështu. Pastaj për të marrë një skavator, e për të hequr një balt atje dhe për ta bërë super balt. Unë bëj. Jam dakord, jam dakord. Ato që unë kam mundsi. Jam dakord pra. Tani unë nuk e kam dakon të gënjej. Jam dakord. Këtë desha përgjigje. E bëjmë se bëjmë dot atë. Kështu pastaj po të bëni marrim makinat edhe shkojmë ande. Faleminderit. Faleminderit për kohën juve. Atëre, kryetar kishe gjë jo. Ecim.
Ja. Edhe që ne patjetër edhe mbas situatave të ditëve të fundit. Hape mikrofonin, të lutem. Edhe mbas situatave të kohëve të fundit, nëndor, por edhe janar, patjetër dhe ne bëjmë analizat tona edhe të punës sonë, edhe të institucioneve tjera që zvaren prej nesh, pasi e kam thënë edhe në takimet e mparshme, po e citoj përsëri, që situata e përmbytjeve është komplekse. Ka arsye të emergjencave që bien të rreshjeve, po ka arsye tektuk edhe për mos funksionim normal të shtetit, për mungesë investimesh kapitale të thelluara ndër vite në argjinaturat e lumejve, në thellim të tyre. Kështu që ne po shikojmë dhe patjetër ngrem zërin ton atje ku të ngritur dhe besoj që viti që sapo kemi filluar do të ketë investime të konsiderueshme në thellimin, në mbrojtjen lumore të lumit Devol dhe Dunavec, dhe patjetër ne duhet të shikojmë me përparësi edhe problematika të cilat na kanë lindur në zona rurale, siç është rasti konkret, për ta parë më me seriozitet tombino të ndryshme, zgjerime të mundshme apo betonime të zonave që janë më problematike. Diçka duhet të jemi objektiv pra të themi. Rruga e Mesmalit, që është aq e gjatë, por dhe e Velçane, nuk mund të vihet me vetur nga këto të voglat për të gjithë periudhën e vitit. T'jemi, hajdeni ju veruni në vendin tim, po t'jemi objektiv për atë që kërkojmë. Patjetër, ne do të bëjmë maksimumin e mundshëm, por në terrenet të tilla të vështira, nuk mund të vihet, po patjetër vihet me makina 4x4, vihet me furgon për këtë periudhë, dhe ju duhet na kërkoni neve vërtet atë që duhet, që kemi dhe mundësi ta bëjmë. Ne çakullosja bëhet kryetar. Patjetër. Sa dihet që më asfalt nuk i bën. Po, zonja, po. Si quhesh? Mirela Maxhari. Po? Jam drejtuar zotit kryetar, nëse më lejon, me shumë kënaqësi, me shumë respekt për flas, që unë jam pe 4 antarësh dhe jemi të gjithë pa punë. Dhe jam drejtuar zotit kryetar me shumë drejtësi, edhe ajo është ai burr atij që nuk më ka jetë një punë. Nuk ka premtuar shumë e nuk më ka jetë. Unë te diçare kam, unë bëj të shkollë te diçare kam. Nuk do të shkoj arsim ose akademi. Ish një pastrues e kam kërkuar. Ose që ta hadhon një copë bukë si çam të gjithë. Tani nuk besoj se ky, jo të lutem. Po të lutem, ky lloj diskutimi nuk është pjesë e kësaj. Po dakord atë. Kryetar nuk e di a kemi gjë tjetër. Po. Erdhi kryetari që bëri rrugën me asfalt. Kryetari me gjithë shokët. Jo me leri shokët tani. Erdhi kryetari, zgjeroi rrugën, prishi avullinë dhe bëri rrugën me asfalt. Të lutem tani. Tjetra, edhe për këto teme, ju e shikoni vetëm stresën nga intereson juve, po dhe neve jemi të mbytur aty ku jemi. Edhe ju s'keni kujtuar një të shikoni ore të gjallë janë të njerëz apo kanë vdekur, harrojnë apo kanë vdekur, ta dini dhe ju. Okej. Dakor. Me të gjithë shokët. Qa po bëhet sholla, qa po bëhet? A doni vota, a doni të rrinë për karike? Po karike të kini nga neve, nuk i kini nga as tjetër. Nëse doni të rrinë nga tani nuk
Tani të lutem po mirë, të lutem, nuk do shkelim ligjin e se thuaj ti atë. Tani ti thuaj burri është në Greqi, ne më një ndim ekonomike. Çfarë të them unë ty tani? Kemi edhe dy kërkesa që ndoshta është e rëndësishme. Zonjë, faleminderit. E morëm shqetësimin. Kemi një Kemi një kërkesë që ka erdhur në Këshill. Përshëndetje, për disa kohësh kemi hasur vështirësi në shërbimin e laboratorit nga qendra shëndetësore. Laboratorit për shkak të dëmtimeve të bëra të herë pas hershme të aparatit BTS 310. Aparati është riparuar disa herë, por aktualisht është i amortizuar plotësisht dhe nuk funksionon për shkak të një vjetërsie 20 vjeçare. Në kushtet e mungesës së fondeve, do ju luteshim institucionit tuaj të na ndihmonit për procedurën e gjetjes në treg të një aparati më të avancuar dhe kostove financiare të tij. Laboratori është një shërbim i rëndësishëm i qendrës shëndetësore sepse lidhet drejt për drejt me diagnostifikimin e smundjeve akute dhe kontrollin e smundjeve kronike. Ju falenderoj për mirëkuptimin dhe bashkëpunimin tuaj. Me respekt, zonja Eranda Dervishi. Po ne kemi kjo kërkesë na ka ardhur dhe ne si bashki. Doja propozojmë Këshillit Bashkiak që në buxhetin shtesë ne të blejmë një aparat të ri, patjetër më të avancuar, dhe shpresojmë që Këshilli i Bashkisë ta miratojë në mbledhjen e radhës që do të miratojmë buxhetin shtesë. Dhe një kërkesë tjetër, faleminderit, mbi administrimin e taksave vendore nëpërmjet agjentit tatimor. Në mbështetje të ligjit numër 139/2015 për vetë qeverisjen vendore, neni 64 ligji numër 9632 datë 30/10/2006 për sistemin e taksave vendore të ndryshuar kreu 7 neni 35 tarifa vendore dhe administrimi i tyre. Pika 2. Ku thuhet se Këshilli Bashkiak vendos për llojet e tarifave, nivelin, rregullat bazë për administrimin dhe mbledhjen e tyre, si dhe përcakton nëse tarifa do të mblidhen nga vetë strukturat bashkiake apo nga një agent tatimor. Bazuar në strukturën funksionale dhe paketën fiskale të miratuar, administrimi i taksave vendore realizohet nëpërmjet strukturave të bashkisë, nga e cila rezulton se realizimi i planit të ardhurave është në masën 60%. Në mënyrë që të rritet realizimi i planit të ardhurave, propozojmë që taksat vendore të arrektohen nëpërmjet një agenti tatimor, SHRUKK, nuk e kuptoj këtë inicialin, kundrejt 1% të caktuar për shërbimin e kryer. Shoqëria Rajonale Ujësisë Kanalizime Korç mbulon me shërbim 10.870 familje, ndërsa pjesa tjetër e familjeve që nuk mbulohen me shërbim nga ujësiesi do të ndiqen nga strukturat e bashkisë për argëtimin e vitit fiskal aktual si dhe vlerën debitore. Për një mbledhje të ardhurave sa më efikase, të cilat përkthehen në shërbime dhe punë publike, propozojmë që të lidhim marrëveshje bashkëpunimi me një agent tatimor për zgjedhjen e të cilit dhe lidhjen e kontratës e ka për detyrë funksionale kryetari i bashkisë. Përparësitë e mbledhjes taksave vendore nëpërmjet agentit tatimor janë si më poshtë: 1. Rritja e eficiencës së argëtimit, duke qenë se agenti tatimor është më i specializuar, ka përvojë si dhe detyrimi do të shtohet në faturën e ujit që e bën të detyrueshme pagesën e taksave vendore. 2. Detyrimi i tatim paguesve familjar do të jetë i përpjestuar në 12 muaj, e cila lehtëson barrën paguese të tyre. 3. Rritja e numrit të taksa paguesve, pasi detyrimi për të paguar taksat dhe tarifat vendore do të kryhet për çdo familje të cilat janë identifikuar që disponojnë një pasuri të paluajtshme në Bashkinë Maliq, detyrohen të paguajnë tarifat lokale. 4. Bashkia do të urë shpenzimet për staf shtesë dhe 5. Rritje e fokusit të bashkisë për realizimin e shërbimeve publike. Kishte edhe kjo një kërkesë që na kishte erdhur. E fundit është në kuptim një miratim në parim që ne të lidhim një akt marrëveshje, të biem dakord për modalitetet, pastaj do vi patjetër për vendimin në Këshill, për përqindjen, se përqindja prej tyre lëviz nga 2 deri në 5%, ne po negociojmë që përqindja të jetë sa më e ulët që ndërmarrja e ujësjellësit do të marrë nga taksat tona, dhe nga ana tjetër bëjmë një
shkojmë tek një njësim siç e kanë bashkitë e tjera, të cilat kanë një rritje, një përqindje më të lartë të vjeljes të ardhurave, vetëm nga kjo mënyrë, dhe pastaj unë mendoj që kjo do të jetë një nismë shumë efektive për të bërë të mundur edhe uljen në porcione të ulta për të gjithë qytetarët, cilët ndonjëherë u duken shumë pagesat e menjëhershme të vitit buxhetor, sesa ajo e ndarë në muaj, pavarësisht se vlera është e njëjtë, por e ndjejnë më pak si pagesë. Kjo është me pak fjalë. Po, tash me lidhje me atë zonjën atje ka një hall, unë sot po e shikoj për vërtet. Po, nuk ka të drejtë kur ti ke prishur rrugën, atë avllin se ke bërë rrugën, kjo është e gjithë. Shikoj atë problem, ta them personalisht, shikoj se ka një hall që vërtet është, s'është gjë. Dhe shikoj çfarë mund të ti bësh, po e them kështu. Sot po e shikoj, ta them sinqerisht, asë një fal. Po që shqetësimin që ngre se njeriu kur ankohet ka një diçka. Po jam e kuptuam, do flasësh me kryetarin, tash do flasësh me atë të zyrë. Tani unë dua të Moj, ajde shikojmë çfarë mundësi kemi të ndihmojmë, po nuk është. Dakor. Lutem, vazhdojmë tek informacioni tjetër. Morëm vesh tani, të lutem. Informacion drejtuar Këshillit Bashkiak. Lenda kthim përgjigje mbi kërkesën për informacionin lidhur me procesin e dhënies së titujve të nderit. Festim, do na thuash diçka për këtë apo ta përcjell unë? Është problemi i informacionit aktualisht çfarë do bëhet? Se po i shtym kot. Profesori s'po e merr. Jo, ja kam dhënë fjalën festimit. Profesor Aliu s'po e merr, akoma Sulejmani. Te u japim këto. Po nëse do ta ndjekësh këtë, mund të largohesh atëherë. Profesor Gjergji Merlika ishte në Tiranë, ishte me mua dhe me zotin Kupe. E ka këtë zonjën që ka marrë natë sot nxënësen e vet. Ajo është nisma ime. Në propozimin e kemi këshpjedi, të lutem. Në propozimin që është bërë nderuar kryetar ose në informacionin që na sjell ky zoti Festim thuhet. Profesor Alire Fatlari për arsye të ngarkesës së vet nuk erdhi ta merrte titull. Jo. Të lutem, më fal. Të lutem. Në fund të keapë, mund të lexosh. Sulejman Demollari, futbollisti i njohur, nuk erdhi në angazhimin, kjo mund të jetë drejt, unë s'kam të drejtë atë. Po di po ka qenë i dal foto dhe me ju të dy duke pirë kafe, pra ka qenë. Dakord. Profesor Gjergji Merlika me që jeton jashtë të tjera. Tani ka një ndershmëri në marrëdhënien tonë. Propozimet i kemi bërë ne një grup këshilltarësh, 14-15, tuajet tanët. Të paktën, lajmërohet grupi që ka bërë propozimin dhe i thuhet, ore, kam një vështirësi në komunikimin ndërmjet zotit Gëzim dhe zotit Yllson, a ma gjen një adres, kur do vi, e dyta, më fal një sekund, pse nuk këthem, për mua, pse nuk këthem përgjigje, për sa i përket propozimit për baba Kalenderin, për baba Ajdar Qosen, për sa i përket Arshi Pipës, i kemi quar ande, na kanë ardhur përgjigjet, pra kjo përgjigje është vakët, jo e plot dhe jo serioze. E bet me poetët gorar nuk ftuat asnjërin se tjerë. Dhe ajo ceremoni nuk mbahet se mos dali që kontribusi ishim ne. Po themun kur ta marri titullin profesor Gjergji Merlika, ta mbaj ose Petrit Kupja ose Pranvera Begolli. Atëre. Po. Atëresh mos na sjellin pa çavure. Doktor, unë nuk kam nga këto. Ja ku e ke. Lexoje se ka firmën tënde. Më fal, është jo në dinjitetin tënd të firmosi shkresa të tilla, se e ke firmosur ti në fund. Që nuk profesor Ali Refatlari për efekt të angazhimeve nuk ka ardhur ta marrë. Ai ta gjejmë zgjidhjen kur do të bërë doktor. Kur e do ti ndaje tash sot në 12 natës ti solla unë të treta marrin. E dalish në televizion. Atëherë caktoni datën. Bini dakord me atë i cili do marr titullin dhe ta bëjmë sa partit e. Jo, do bëjmë dakord që komisioni që ju drejtoni për dhënien e titullit të na japi dhe përgjigje. Pse nuk i jepet propozimi jon baba Kalenderit? Që s'kemi asnjë informacion. Fakti është që ato janë lexuar, gjitha ato kërkesat tuaja, janë lexuar në komision dhe komisioni nuk ka qenë dakord për dhënien. Kaq. Më hana për të rana shkruajeni, po shkruajeni. Unë mendoj që propozuesët ndonjëherë, jo ndonjëherë, nuk ishin edhe qartë ato. Mirë është të jenë prezent që të tregojmë pse e kanë propozuar atë. Po duhet thirrur ata, ju keni antar komisioni, kryetari i këshillit, sekretari i këshillit, më fal. E di dhe të njoftoj, o doktor,
do mblidhet komisioni i kësaj pune, nuk them vetëm në këtë rast. Nuk dua të dal vetë nga situata për këtë situatë. Por që këto duhen bërë dhe duhet ketë seriozitet, si në kthim përgjigje, si për të realizuar, kjo është haja e çdo gjëje. Është haja tani. Kështu që jam I hapur, doktor caktoni datën të marrim nismën për të dy raste, edhe për demollarin, edhe për profesorin. Kemi 3. Dua të theksoj që mos vendosun datë kot 15 shkurti, realizohen sa më parë. Dua të theksoj që me Suleman Demollarin kam komunikuar unë, pasi kam lidhje familjare, dhe që ka pasur vërtet të pamundur të vinte. Tani do ta sjellë doktorit Soni këtë radhë kur ta njoftojmë. Faleminderit. Sjellun, mo kë kam thënë unë do sjell. Faleminderit. Tani të tre do t'i sjell të tre. Me Suleman Demollarin kam komunikuar unë dhe e ka pasur të pamundur. Jo, ti ke detyrimin kur bën promovimin e titujve të nderit. Me Suleman Demollarin. Të poetëve gorar të ftosh Lulin, Selon, mua, edhe Petrit Kupen dhe kushdo që është këshilltar që ka lidhje me atë zonë. Dhe ti e ke shkelur. E lere ironin me Suleman Demollarin. E ke ti ti në telefon. Është e vërtet që e ka pasur të pamundur të vinte. Si? Jo, se bëjnë një gabim. Erdha dhe ditën e premte për mbledhjet komisionit të mandateve dhe u lajmërova në ora 11 që zonja ishte e smur me zjarrin e natës. Ju lutem. Se s'më lajmëronin dot një ditë para. Faleminderit. Ju lutem. Festim. Është e mira të përcaktohet një datë që ne të bëjmë përgatitjet për në 14 shkurt në sesinit të zen. Për aktivitetet. Po atëre. Tash ja të zemi një numër. Problemi është që ne të kemi kohë për të bërë aktivitetin. Ju lutem, kalojmë tek pika tjetër. Raport mbi vendimarrjen dhe performancën e Këshillit të Bashkisë Maliq për vitin 2025. Është e nevojshme ta lexojmë, ju e keni të gjithë përpara. Tani e fundit është ky zotëria këtu I Çaushlis kryetar, nuk e di do ta takosh kur të dalësh. Edhe Reizi për të shumtën herë. Të flasë një minutë. Po, pranvera ke fjalë. Më falni, me që se kam qenë pjesë, me që se kam qenë pjesë e institucionit kombinatit Sheqerit, aktualisht është krijuar një ngësh për mos krijimin e Këshillit Mbikëqyrës. Për arsye se s'po jepet dot as kërkesa për të dhënë me qira, as të procesit të privatizimit nga subjektet që janë atje. Ju lutem, jeni vënë në dieni edhe ju, ne e kemi mbyll, e kemi pezulluar këtë me vendim Këshilli, ose të asamblesë çaresh. Po ta përsërit kryetar dhe jam pro teje. Po të them atë fjalë që I tha Reagan Gorbachevit. Shembe atë mur. Hajde të marrim masat ligjore si çdo rregulloren, hiqeni atë paçavure shajet. Duhet patjetër Këshilli Mbikëqyrës që të bësh procedurat, pa Këshillin Mbikëqyrës nuk bëhen procedurat. I shpjeguar një herë me gjithë Këshilli Bashkisë. Në momentin që jeni gati për të kaluar në likuidim dhe mbylljen asaj ndërmarrje, ne jemi të gatshëm ta ngrem atë, të merret kjo vendimarrje dhe ta mbyllim. Kaq kemi thënë. Tani ne s'mund të paguajmë një bord drejtues muaj për muaj pa bërë asgjë. Po ne s'kishim lek për ekspertët, për banorët që të vesh ti paguash një inxhinier hidro për çfarë shkaku ka vajtur. Ne paguajmë referencat. Atë ai ta marrim. Po patjetër që do ta marrim. Ekspert Ore, do ta marrim me kështu. Dhe biles është hera e parë që kryetari I Këshillit ka goditur në shenjë. Unë vetëm për këtë punë kam ardhur në Këshill. Jemi dakord për atë pjesë. Tani të ndajmë për çfarë ka ardhur? Për punën e tua personale? Jo. Unë mendoj të mos I hysh kësaj pjese se nuk del mirë. Nuk del mirë. Pjesën e titujve. Ja përse duhet ai. Aktualisht është bërë një kërkesë për marrje me qira. Mund të marrit një vendim se Këshilli Mbikëqyrës dhe për likuidimin duhet patjetër të jetë në procedurë. Mund të merret një vendim nga asambleja që ai të paguhet vetëm për mbledhje. I kam që në 92 Megjithatë, ati Këshilli të firmosura nga Kujtimoxha. O zoti Ylli, mësoni të mos na. Ne do bëjmë dhe një komision e timorës se si e keni keq përdorur atë komision. Kryetar mund largohesh, faleminderit. Unë ju falenderoj shumë, po ju jap një kështu. Do desha që në të gjithë takimet, miku Fesimi, Gerti, të gjitha takimet, po në këtë komision besoj janë dhe antarët e Këshillit. Ka edhe opozita dhe majoranca? Ata të njoftojnë edhe propozuesët që t'jenë atje. Biles, e keni detyrim që çdo rast që ne japim tituj, ku ka më mirë që aty t'jenë gjithë antarët e Këshillit Bashkisë. S'ka më mirë. Patjetër, kemi nevojë edhe ne po jo shpjegoj.
Edhe ne kemi nevojë që t'jeni pjesë e kësaj salle kur jepen tituj. Dhe nuk unë të paktën nuk kam në një... Atëherë mund ma thoni çfarë personale është vlerësimi I figurës së profesor Gjergji Mëlikës? Asgjë. Të lutem, unë e di që të gjithë këtë grup e të gjithë këta këshilltari komandonti, do t'i thash të rinë me edukat, sa mos mirëdim. Unë jam nga ata fise që po u preka me dorë, mua zvarr mund të më hiqni të më vrisni, po jo leri ironit e këtyre. Doktor, këtë fjali pasi secili këshilltar ka personalitetin e vet, siç kanë dhe tuajt andaj, që e respektoj edhe në mendim dhe ashtu, ne jemi shumë dakord që t'jemi sa më konsensual për çdo veprim që ne marrim për të mirën. Jo, s'kam asgjë. Dhe jam shumë dakord që ne të marrim edhe për atë problem që ndoshta ti mund të reagosh, të marrim dy ekspert dhe ta shikojmë të gjithë situatën në vend, se na shërben edhe ne dhe juve. S'kam asnjë gjë për atë. Dhe për titujt e nderit, unë kam asnjë gjë, bile e vlerësoj maksimalisht profesori dhe ai ta bëjmë sa më parë, jo vetëm atë, por gjithë figurat që ka territori jon për t'i bërë sa më parë dhe për të arritur edhe prestigjin e institucionit. Shumë faleminderit gjithëve. Po. Faleminderit. Mbyllim këtë pjesë. Nuk është për atë, po. Vazhdo. Duke qenë se unë kam qenë, por edhe jam aktualist sepse jam shumë interesuar për fshatin tim. Mendoj se varrezet e fshatit Selc janë lënë pas dore. Të gjithë fshatat e tjera ato janë thurur, kurse ato janë me ferra. Janë të rrethuara me ferra. Po, okay. Ne që jam këtu, duhet të kontribuojmë të gjithë nga pak. Të gjithë nga pak, s'është problem. Për të bërë Tani, gjëra të mira. aty në ato varreza prehen stërnipujt e Xhelo Selcës. Xhelo Selca është kapetani I parë që ka ngritur flamurin ngurin e Kamjes. Dhe nuk është normale, nuk është në nderin tuaj që të lini këto varreza në atë gjendje. Faleminderit. Faleminderit. Reis, ke fjalën. Hape mikrofonin. Si? E ti, Krishter, mua. Përse ke erdhur, çfarë shqetësim?